별이 무슨 소리야? Pas kanaruar. Jo. Okay. Jo. Ne jemi Na çuditshme. Na duan akoma. E çuditshme. Ju falenderoj. Ju falem. Ju falenderoj shumë. O zot, muzika më e bukur përveç te mi është kjo. Po. Falenderoj. E çuditshme që 6 persona bëjnë kaq zhurmë, se di. 6? 6 e 6 janë. 6 e 6 sa bëjnë Donald? 42. Dhe mirë mbrëma njerë, fillimisht dojë të thojë diçka para se të bëjtë të hapjen spektakularit si një prezentues jo, ekselent që jam. Po, unë dojë të thoja që shqyrë zoti unë mendova se nuk do kishte një sezon dytore, ajtë skandal ishte i pari. Vërte? Po, kur na morën... Ja, bë, po... Okej, nuk është se ishim më të mirë në mundshme, okej. Po prapë, se ishim keqë? Po jo me ishim skandalë, o kusë nga shef në e ugrë? Ma më shetë të fakti që nga kanë shtyrë ditën, nga kanë quatë shtunën. Po pra, se? Po nga përcjellim? Avarës avarës... A duhet që të sezonin tjetër, avarës avarës të e, po se s'kishte vënd java për ju. Vetëm të ishim ditë e javës të tëtë, do ju kishim në program. Po mirë, mund të bëjmë një ndëryrje. Po, mund të bëjmë një ndëryrje. Ku, ta bëjmë ndëryrje në sy. Lartë e zoti, jo t'i bëjmë me të ditë, allo. A, ta bëjmë, t'i thimi zoti, ta bëjmë javën me të ditë. Po, edhe mund të ndodhi. Fillimisht mirë mbrëma dhe njërë! Për të sezon të dy të më lërë të flasë, do t'jemi bashkë gjithë sezonin dhe... Do t'jemi me tëftuar surpriza, lojra, diskutime, intervista, thasheteme, lajme të shara, me shumë gjëra. Edhe me rëndësishmja, do t'jeni dhe me mua. Po, do t'a mbajnë dhe Romeo në këtë sezon, shumë është shumë i rëndësishmë. Dhe pa tjetë është shumë i rëndësishmë, Romeo. Pandej. Ej, po si, po mduke një shumë mirë me energjinë, si jeni me energjinë, mo? Me energjinë? Jeni mirë me energjinë? Jeni mirë? Si mirë, mo? Ska kuptojnë në shtatë lërim. Lërim se e hanë funda ta shumë. E hanë funda. Do shta nuk po e kuptojnë i fjetë jenë. Shko, vazhdojnë. Jo, vazhdojnë. Jeni mirë me energjim. Jeni mirë me energjim. Oke, vetëm doja t'ju kujtoja, që në qofë se arxoni më shumë se 800 kW, taksojni si biznes i madhë. Shtu që... Opa... Po pëse në ajkën këtu ore? Edhe këtu në e bënë? Shqyqyqë nuk kam lënë cigaren, vla. Pse? Shqyqyqës kam lënë cigaren. Zina i tek, qirit i fuzim na i tek pomp këtyre. Se prandaj i kanë më shkrit blozë shqiptarët nga ty mi qiririt. Oke. Gjise si... Po pëse... Na e bëm për i nata, apo nuk e këtë mua? Jo. Mos na i kanë e shvi vetë drita të topit? Mo, se di. Nuk e kuptova, po t'i gjo. Imaginot të na bje edhe na i tërmet, ne këtu vdes në Afrika. Dhe pa drita me tërmet të shkullin. Po... Mos ndil tërës, vla. Pse ndil tërës, e ke gojën helm. Era helm vjen, vla. Po pse na i hoqin, vla, nuk e kuptoj. Po pse fletë shu qëtë, si ku po vjedhin vilën e Benzema, se ma hoqë e trurim. Po pse fletë qëtë, vla. Po duke se ku jam në shpinë e botës, jo në shpinë time, po t'i gjo. Ore ati Ramës, i ikin drita atë shpi? Po Ramë ati e ishtë drita atë si qirin dhe tortës, i e në të rezitjo. Qarë, ku arë. Po Dizjo. Do a i vla ke drita, zdo a i s'ke drita, a ka dit linë e njën dy dit a i, ose dit për dit, ose njën dy orë, varet. Ti ish? Që shkë shumë, na vodën Marion. Na vodën Marion më duke. Na vodën Marion. Na vodën Marion më duke. Po tu gulepe, i ka... Një ka vina. Ore pis. Do plasin, Romeo. Më duket, me këto gjëra, më duket... Më duket se i ka dërguar Manushi, Donald. Pse? Për zotin po na vjedh koltukun. Vërtet? E dobër të studio vetë. 100%. 100%. Ishin qunat e Manushit.
Ndoshta. Apo ka vetëm gocaj. Ka vetëm goca më duket, po edhe gocat vjedhin një herë në kaq. Po ore do plasin vjedhjet. Do plasin vjedhjet, po mandero, mandero. Po do ikin drita do flet. Po lere mor, lere mor, leri ato, leri ti ikin olla. Mandro atmosferën, të lutem. Flasim çik për pushimet verore. Keni bën ai çik pushime? Ha? Po. Po. Mam dukeni të bardhë të gjithë, çfarë pushime s'keni bërë ju? Ha? Po. Me çuditshme. Dhe ne i kapim një 3-4 dita ndi nga jugu, apo jo të ne? Po i kapim 3-4 dita. Ama, super pushime ishi. Ama, nuk ankohemi dot. Jo, jo. Të lutem, më vjen keq. Ne, kjo është histori e vërtetë, është histori reale. Unë dhe Donaldi, kemi një shtëpi që e marim me qera. Jo tonën, e marim me qera. Jo tonën, po, se ne s'kemi. E marim me qera, e marim në Vuno. Është ajo zona kush ka kaluar në Vuno, midis dy semaforve. Në gjithes aty lartë është një shtëpi, po nuk është një luks, të themi të drejtën. Nuk ka këto tavanet e varura. I ka jo të varura, se i ka tavanet e rënuara, do më thënë, ato kështë cop-cop që i shtëpi, po. Janë ato tavane, po janë shu si të varat të rënuara. Po mos u anko, po qa pamje ka aty, mos u anko. Po le pamje. Super pamje. Pse skondi? Te ke jallën, te ke dhërmi, unë ke super pamje. Po pse skondi ta është pja? Si është 30.000 lek nata. Po prapo, atë të thua, shkojmë të një shpinë vënorë, se ka një shpinë të lirë, 30.000 lek nata. Vazhdojmë historinë. Pa vashme. Pa vashme. Tu prisë mëndja, ty e mësuar me shopping ti. Jo, jo. E mësuar me shopping? Do të bësh shopping? Dhe unë bëj shopping në vënorë, po vetë e blej mall. Marë mall, shkoj lartë në gjithem të shpia, i laj ato mallët me u. Po tiske uja ty, me qaj lana ty? Ty vetë uja. Po pse, ma gjete kleskën. Po pse ore, pak det ka për para? A do me thënë dhe deti ujës. Pak det ka për para, shikoj detin e a mollën të pisë, po ma lanë deti, ma lanë shpirti. Qa problemi keti? Mirë, vazhdojnë. Ha? Ta lanë shpirti. Edhe, e bukra asaj shpije nuk ishte vetën pamja, po ishte pronari shpisë. E kishte dy kaqe, po shë jeton dhe vetë. Po shë historie vërtet, e? Po shë vërtet, realisht, do me thënë. Ishte një buri shëndosh me një barë këshu edhe me kyqet e fryra poshtë. Mlithe portokallin në Greqi edhe gjatë verës vinde punon të shpinë e vetë këtu, e jepte me qëra. Edhe një, le themi, a ju fiksuaj shumë e ne dhe ne me atë, sa që, mi që së në, do me thënë, dhe ku lajës e dushtë të thosht dhe vita edhe unujnë, se unë mrapa, se të lajën nga mrapa. Ishte njeri fiksuar, do me thënë. Kryuam a shumë konfidencë me njeri tjetëri, sa që, sa që ne beshim gati për dalë për shkuar në jalë ose në dhërmi që të pinim dojnë godë, dhe kjo dilte para, të zinë të rrugën kështu. Si kështë emrin? Pilo. Pilua. Po, pilua. Të dilte, po. Nga vunoj. Pilua. Pilo të përshëndesim, la. Pilo të përshëndesim. Të vinte të dilte për para. Të vinte pilua dilte për para, ti vishe se thoshe, op, ku do veshti? Vishe Romeo me këmis, parfumos, e kështu i dilte pilua. Po. E ku do veshti? Hajde ullu, flasim qik tu për vunoj. Flasim për vunoj. Ishte prifti, shtoni ju. Prifti. Për para diktaturës. A shkolla ka qenë kisha, ka qenë kisha aty poshtë. Edhe tha, mos e prisni kishën, po mos e bëni shkollë, se po e bëtë shkollë do dali qeparisi. Mbiu qeparisi. Të isin muhabetet e pilos. Mbiu qeparisi. Para se ne të dilnim. Bënde historinë e prifti, si shkoj prifti në një fshat gjithur aty që ishte Ilias, që e fshati. Shkoj prifti në Ilias dhe i vodhën këpucët prifti, tha. I vodhën këpucët prifti edhe mako Iliasin prifti. I tha Iliasi, mos ju bëfshi më shumë se 2 metë shpi. A që gjelën ata, tha. Okej, trëmbesh e ti. Bëjë një abrapa. Shkoj e prava, po. Ulesh edhe dhe gjoj e pilon. Dhe një mëngjes të bukur, unë flia me Donaldi në dopjo, se kemi qef që të kemi kontakt me njëri tjetëri. Pa tjetër. Edhe në mëngjes... E, shumë më shumë se shduhet, po njerë, po njëse ta tolerojmë. Po, se merë karikucin e duat a kapë, me këmbë. Dhe një mëngjes, po të gjoha një zhurmë në dhomë. Po të gjoha një zhurmë në dhomë, i them, Donaldi të zhjohë. Tunë Donaldi këshu, Donaldi shikon lartë. Edhe po në ratë avani, i tha, jo më plak qëtësoj, i thash, po ndroje televizor, i thash. Këthe e kokën nga e majta këtu, shikoj pilon që mande mesi me dorë se i peshon dhe barku, e ndronë dhe kanalet në dhomë. Po kishin pilon në dhomë. Ore quna dha, se ju merin me televizion, tha, do ma këtheni qik andej antenës, e s'më kap asgji televizori. Edhe, po. Edhe, Romeo si njeri televizioni që është, si një prezentues shumë i mirë, i regulon antenën pilos. Edhe pilo ishte njeri ju më i lumtur në botë pastaj, sepse
fillon të ndëronte ato kanale FAP e FAP, sa nga Top Channel, sa nga Top News, një në Top Channel, një në Top News. Më tha, masi pak telefoni futem qik të Top Albania Radio, pasaj tha të Top World si kush në vënd par. I futi në fund, i futi në fund edhe të website i Topit një scroll, edhe... Pilo! Po, pilo, pilo! Edhe... Erdi dhe në topo, erdi dhe në topo, e gjithë dhe në topo, pilon. E gjithë, është publik të Manushi piluave. Por e ka filo zotë të Manushi. Më tha një dit aty të kafja. Po. Por e shumë e mirë kjo Benjada, tha. Shumë e mirë Benjada? Po. Tha pilua. Pilua. Pa i ka teftë në shpio, po që i që mëndur. Po, pilua. Êshtë avendurier pilua. Po si vajti e bëri gjitha të shpio. Smodeli nati. Smodeli nati. Pastaj, të tregojmë një ndodhi tjetër që në ndodhi. Një ndodhi që në ndodhi. Ka kuptim? Po, ka kuptim. Në një herë. Shkojmë në plajsh, në Jal. Dhe në plajsh, vjen Rama. Në Panagjia. Si në Panagjia? Në plajsh, pra. Në Panagjia. Pilo i thosht e plajshit Panagjia. Panagjiu. Gji pana. Pana e bardhe. Në gji. Nuk ka lidhë. Në gji. Orit, në pa. Ti pif gji gjithë jetën. Gjithë jetën pif gji. Nuk ka... Nuk ka lidhje Panagjia me gjirin e plajshit. Apo gjirin e plajshit. Bëj ekspert mu ati se unë o mësoj greqishte. Mëson greqishte? Apo i bam, që di pilua greqisht mos di unë? Apo, sepse nga ka bërë për shtypje, vërtet, nga ka bërë për shtypje. Si që ka bërë për shtypje të gjithë, që në përgjithsi në ju klasin greqisht ta... Malaka. Po mirë, e morë vësë. E morë vësë. Viti tjetër shikoti, bet pilua me shpjetë. Unë këte e shesë e dorën si ashtri njeri u. Mirë, shumë mirë. Bravo. Shumë pilua me shpirë. Shumë shumë mirë, bëm, po pilos... Unë të ha gurgullin. Pilos... Unë gurgullin, unë të ha gurgullin. Olaj, të haj me gacha. Qa është tani? Petor. Po. Në marë së filloj punimet. Bëj shpin gjitur. Do të bësh. Do të bësh, po pilos ja la gjyshi tokat edhe prona të babit la një kamion. Edhe atë kamionin të ala të prishu. Tek vëndi vetë, së është rrë. Ga moto qirje. Po greqishtë, është greqishtë, është greqishtë. Po lere greqishtë në trafisove, në alisë. Unë do mësë greqishtë. Ma shpif si gjutë, lutëm, ali. Lere, lere, edhe që po thosha, shkojmë të plajji poshtë në jalë, sepse në ndërprejo pilua. Shkojmë të plajji poshtë në jalë dhe vjen Rama në plajjë. Kur erdi Rama në plajjë, vashti erdi Rama. Jo, e them kotë shu se Rama sërdi, po që e them kotë mua beti të përë, këpër si kur i thonë njështë diqëm. Kaloj Rama! Në kuptonë, e tha, bravo. Eskot, eskot, eskot. Jo se po ta kësha parë, po ta kësha parë, e do që a prisha e shpin pilos, bëj shpin gjiturë. Ore, mirë. Shma futot pilua mua. Miro, po e lëm pilon. Mua shma futot pilua. E morën vës. Unë mësoj greqishten, që është mëj zoti se muaj? Po jo, edhe që po ju thoja, në plajsh, nuk e di si e keni kaluar verën ju ku jeni larë, po unë për vetën time kam pasë shumë frikë që të futem në ujë. Nga këto motoskafe, të mjetet ujore, që në gjaj kështu si luftanije nga to ruse, keni dhe ju frikë? Sepse unë përshëmë unë jam larë dy erë. Në plajsh me jam larë kështu, deri këtu. Donali vende fuse vetëm kyqet. Me jam fuse vetëm kyqet, po. Po reziku nuk shëndron dhe vetëm brënda në ujë. Reziku nuk shëndron dhe brënda në ujë. Reziku ishte dhe jashtë ujtë, sepse mbi 300 veta janë plagosur për vënde parkimi. Edhe një qenë, edhe një qenë. Si një qenë? 300 veta dhe një qenë. Po qeni pse, mirë 300 veta, po qeni pse? Po letë e shumë, ola. Letë e ola. Si lende, i ka marrë gojën dhe shketi to, jenë të rezitu, si lende. Po lende, o lende, a i shketi kush e di se qa kërkonde, kërkonde, uj, ta tha pse leke kjo spionon, është qenë spion e ra, gjyna o burë. Po më sonë anko përshdoj që vera ishte shumë e bukur, asë i problem nuk ishte. Po, po, shumë i ishte. Shqipria shumë e bukur, të marim atë shpinë të kam vla në vunë në vitin tjetër. Të pilos. Të pilos. Shke, jamarun, qalë i këti, jamarun. Jamarin pilos. Jamarin që dhe Romeo të bjeri qëtë me pilon. Ne kemi tjetër rubrik, që besoj ju... Shurbik e rea, po e rëma? Po, është... Shurbik e rea, po, është një entry, është koleksioni fundit i më lërë të flasë, që kam shtypjen ju do t'ju pëlqej shumë, okej? Pa qavure me lukë. Ju flasë. Ju thashë. Kjo është
pa çavure me lup. Kjo nuk kam, nuk kam pak që ju kam thënë që plasja të prev ty. Nuk kam pak që ju kam thënë që mos harxhoni shumë energji sepse do të taksoni si biznes i madh, prap nuk dëgjojnë. E bëni këtë vetëm për ne? Po. Po. Sa të mirë që janë. Si tha dikush vetëm po në fillim pastaj ishin b, shumica nuk e dëgjoi fare. Seriozisht? Po. Rane zhja ta një prapë. Ok, kjo do tjetë. Mos u friksoni, sepse ju nuk e një apur numër njipti akoma, kështu që nuk zbesoj se do ju taksoj. Përve se do ju fusi në burg. Po, ok. Do ju fusi në burg, të gjitha do ju fusi në burg. Kush do nga ju që do të vinë vete, mund të vinë dhe unë të laj qafën këtu. Si kur sa të mbaroj emisionin, të shkojmë të Delta dhe Delta Home. Se po e thua kështu si ku hop, të lindi një ide tani. Nuk është se më lindi një ide, por që kam dëgjuar që janë çmime fantastike. Ku do janë rritë çmime përveç se tek Delta dhe Delta Home? Nuk ta si kanë rritë fare çmime? Jo pra. Ok, po çfarë mund të gjej unë aty? Aty gjen gjithçka për sa i përket arredimit të shtëpisë. Nga A-ja deri tek Z-ja. Pllaka, parket, gjithçka për banjo, në aksesorë të ndryshëm, gjithçka nga A-ja deri tek Z-ja. Po shpin ta blen ata apo jo, shpin? Shpin duhet ta marrësh vet për arredimin nga A-ja deri te Z-ja, mendon Delta dhe Delta Home. Okej? Okay? Okay. Dhe çmimet siç thash janë fantastike. Super, po të besoj. Okej? Okay? Besoj vërtet. Shko sa ka investuar topi tek ne të dashur miq. Po, e hoqëm shikoni... orkestrën për këto dy lavaman. Po. Po. Kjo është thjesht i suksesshëm. Ja, po. Kjo është jeshtë i sukseshëm të kërë strategjit e tua të biznesit. Kjo është biznes, të ndërosh orkestrë me dy lavaman. Shë sa bukur dhe këtë që e bëmë vetë në Top Channel dhe ne. Po, dhe më lëtë të flasë, po. Në ndimov zoti, po. Po, është pak për publikum që shfarë shkë rubrika në me? Po. Po, Donald. Në të tua. Atëherë, kjo do tjetë një super rubrik. Këtu do trajtojmë gjithë lajmet e javës, gjithë ndodhite e javës, që ne do t'i trajtojmë në formën tonë. Vërtet ne kemi kap këtu tek këto. Këto janë të vërteta, po ne kemi të vërtetën tonë në fund ditës. Po pra, ne kemi të vërtetën tonë, ne kemi analizën tonë, këto janë lajme të vërteta portales, reale, lajme që qarkullojnë. Ne kemi menduar që ta krijojmë të rubrikë, sepse jemi gjatë gjithë kohës me telefon në dorë dhe çfarë nuk na shohin syt nëpër portalet tona të dashura. Lajmi pali portalit, lajmi pak qafën, lajmi pak qafën. Lajmi pak, lajmi i parë. Lajmi i parë. E zbulon kamarieri, mbretëresha Elizabeth II sillte avionin privat për të marrë Koran në Pogradec. E besoni ju këtë? Ky është lajmi vërtet portali. Ti ndoshta se beson, po është i vërtet mo. Po pse? Realisht. Bile. Hë, na thuaj pak. Bile. E di çan ndodhi një herë? Po një herë s'kam gata di. Po, një herë i sjellin mbretëreshës, pesh Koran, po nga i Maqedonis. Ishte Korani kapur në Maqedoni, jo nga anë Pogradeci. Jo, mor vëlla, ishte i Maqedonis. E kuptoj, mbretëresh. E kuptoj? Po ja futot mbretëreshës. Si e kuptoj? E kuptoj, e vurin gojta. Çfarë është ky tha? Ma sillni pa kuzhinierin tha. Vjen kuzhinieri. Po. I thot mbretëresha. Good Koran, ë? Çfarë tha? Good i tha. Good i thaj. Që i tha good Koran? Po, good Koran. I tha mbretëresha kamarierit good Koran. Good Koran, ë? Good Koran, ë? Good i thaj. Po gënjen ti mor të... E vrau, ore. Si e vrau? E vrau, mo. Vrau kuzinjeri, mo. E vrau e o që qafe, ullaj. E o që qafe dhe... Se ishte Koran Maqedonie, jo kjo nga Pogradec. Po ka qënë dhe e serta, themi edhe mirë bënte. Edhe mirë bënte. Rame të ketë. Rame të ketë, shojmë në këmë. Dhe ju drejtua çunave tjerë, kamarierë. Kush nga ju do shkoj të marrë një Koran tjetër po gradeci, tha se më po më dhëm qik mezi për momentin. Shkoj ai çuni e mori, të nesërmen, ka put mbretëresha. Se e bëri djali gjaxhaj tani të i guzhinjerit, atë se bim. Por shumë e lezeshme kjo historia me mbretëreshën që nxjerrin këto portalet. Mirë, kalojmë tek lajmi i radhës. Okej. Faleminderit, s'ka nevojë. Grabiti i dyherë shtëpinë Benzemas. Ekstradohet drejt Spanjës, ish drejtori i ujësjellësit të Kurbinit. Të gjitha kanë lexuar të lajmin këtu atë. E imagjinon çfarë drejtori ka qenë Romeo, çfarë zotëria? Drejtori që të bëj
Do ke qenë ata drejtora që të bën dhuratë për ditëlindje kupën e Champions League-s, për shembull. Ku ti gjesh ata miqë ashtu? Ku ti gjesh ata drejtorë? Ai është i veçantë. Dhe imagjino të futesh tek drejtoria e ti dhe të thotë sekretarja, të thotë ulu, priteni drejtorin dhe ti të shikosh tek dera e derës së drejtorit, një pal këpucë të verdha. Si të verdha? Ato të Benzema, ato këpucë të harta. Ja ka marrë, të Vilma i kalim aty te dera. Edhe të pyesësh, edhe që pyes sekretaren, më fal, po ato këpucët çfarë janë? I vesh drejtori në ditën e dielës. Këpucë të harta bezën e masë, i vesh drejtori, është fantastike. Po, është fantastike. Dhe thjesht në mendjen time unë them që imagjino ti shkrish ato këpucë, bën ujësjellcin e ri më. Me lekë aty të bën ujësjellcin e ri, me lekë të këpucëve që ka drejtori. Është individualiste, si Benzema ja. Individualiste. Ja, është fikë si këpucët e Zotit. Nuk është individualist, Romeo është njeri që ndjek motor. Është njeri që ndjek motor se këpucët e Benzemas, këpucët e harta të Benzemas ka dalë trend. Është trendi më i ri, vjeshtë dimër tani. Okej, kalojmë te lajmi i radhës. Okej. Vazhdojmë. Tre elefant, s'ka nevojt se keni gjuar akoma. Tre elefant shëtisin në për koridoret e një spitali në Indi. Po, qare? Se që ditës, elefantëve? Tre elefant, apqin qesë në të lajë që popën? Tre elefant shëtisin në spital në Indi. Pse? Brënda spital? Sepse ministri shëndetsis indian është burë me mëndë. I ka dy pare mënda, e ka për shëndetsin falas la. E ka bërë shëndetësi po për Zotin. E vajten elefantët në spital, e? Elefanti shkaf fisnike më tonë. Shkuan, bravo. Super kaf. Po, dëgjo, mund këtë qenë... Jo, dëgjo. Se mund këtë qenë dhe maternitet. Ndoshta i ka lindë e motra. Dhe i ka shkuar. Elefanti. Po pa tjetër. Pasaj ti e dish ish korupcioni në Indi. E korupton në rojën të dera me 30 cent. Me 30 cent? Me 30 cent, ola. Lej që... Se korupton, asë nuk ja e fare, i thua, do t'ja vlaj 30 cent. Okej, thot, a ju futu. Edhe e korupton? Po. Asë nuk ja e fare, i thua, do t'ja. Shumë mirë. Kale zë korupcioni shumë. Kaloj të lajmi radhës. Ka qitë elefanti? Po, po. Barak, ishkret, iziu. Okej. Rëzoj avionit 85 milion euro të Rusis me qifte. Pensionisti Ukrajinas shpalet hero. Ka rëzuar avionin rusë, 85 milion euro avion, me një qifte. Imagino t'ja për 12.7 ti, të fikë satelitin e Google Earth-i. Po, Allah. Jas. Po që është kullar në të mënesë? Po t'a fikë e satelitin e Google Earth-i, dhe? Hajt t'a gjesh me shpine pilos në guno. Prapë i pilon, pilon të në gjive jetën, polero për i dhërë. Vla, unoj bëj lajmet greqisht e rës tjetër, ose unë nuk e lërë. Po, bëj greqisht. Okej, kalojmë tek lajmi i radhës. Ketrat adoptojnë një fëmi tjetër ketri, nëse prindrit i ngordhin, ose nuk janë në gjëndje të kujdesin për ta. Ketrat. Ketri e se bën ti, e bën ketri. Adoptojnë ketri. Dëgjo. Sa lezeshme. Dëgjo, kjo nuk është gjemi gjithmonë. Po pëse? Sepse vete në shkollë fëmija i ketrit. Dhe pyet mësusja, miri, sa bëjnë 2 plus 3? Se dija i se është fëmi ketri, ku ta dija i sa bëjnë 2 plus 3? Imagino të qëhet njëri nga banke e fundit, i thot, o mësusja, po përqaj pyet ata, a i është ketër në fundë të fundit. Dhe imagino, të thrasin në mledhje me prinder, mësusja, mama në ketër. E ti thot, miri nuk e ke mirë me mësime. Tani mua vjen plasja, pëse mos në vjen mua plasja tani? Ti moj motër, moj ketër, ti tani kur se ke mundësin që të kujdesesh për këtë fëmin. Se adopton. Se adopton, se jam mërë ti fëmin në gjirafës, qa ke? Se ka qenë gjirafës në para ke fëmija. Po, së ti ma. Super lajmë, kërë super lajmë për tali. Por e, për qa thoshtë ajo zysha? Nja hante në në qikë banka taj ketëri? Problematik ishte. Problematik, po. Ja bloj. Mos i gjyko, mos i bulizo. Se? Mos i bulizo ketri. Me gjithë se më them që pyll pa ketra s'ka. Okej.
Okej. Okay. Ska, pyll pa këtë raska. Ka që ishte pacavure me lug, me lug për sonte? Do t'jemi javës tjetër me të tjera lajme. Me tjera lajme. Me lajme akoma më të forta, sepse këto ishin absurde dhe për qesh. Është momenti, Donat, që ne të prezantojmë fatlumët e mbrëmjes sotme. Fatlumët apo fatlumët? Fatlumërimet. Fatlumërimet. Po, sepse... Sepse kemi gjitha gjinit bashkë, kjo është e bukra. Po, kemi ketër, kemi elefant, kemi... Po, qa ko është fatlumërimet? Është e shkuarë e përparme. Po, okay, apo ka të tasme përparme. Do dalim përpara, ti prezantojmë në të shkuarën e përparme? Po, okej. Okay. Okay. Fatlumët, fatlumëret e mbrëmjes së sotme, i pari, është një balerin, një super balerin, më i miri që ne kemi, jo vetëm ne, po dhe Europa, se Italia është në Europë duket. Un fut Italia? Po, në Europë? Po, po, në Europë. Qa pa shtanë qënë? Kledi Kadiu! Dhe fatlumja e dytë që unë e them me shpirt që është fatlume. Okej. Okay. Ka marrë pak sy. Se, e shikoj që ta apet goja. Bora Zemani! Okej, okay, okej, okay, mund bazoni duat rokisi. Pa gjoni energji, pa gjoni energji. Pa gjoni energji. Asë gjinë ndop. Okej. Kalëm një atësi shumë shkurtë e publicitare. Falënderit. Qemi pas pak. Milarti Flash. Milarti Flash. Milarti Flash. Milarti Flash. Është i vajzë aty, duhet jetë diku tek të 20-a që duhet të rketë shumë. Sa mishë ishte. E ta mendosh, Romeo, që këta të gjithë e paguajnë biletën për ta parë. Të gjithë e paguajnë biletën. Po sa është biletën, se jam interesuar asë jenë? 1600 lek e kemi lënë. Do të reja? Jo, mërë, jo, në këto lodhur atëfarë atë vjetër. 1600 lek. Hatë në këtë skoqë. Ama, të ajo 1600 lekësi, ne përfshim brënda transport, dy vakte, edhe të qënë njërë me pushimin e dërmit e aji, si kështë ajo. Të pilu. Të pilu. Okej. Po. Vazhdo me pjesë tjetër të emisionit, u mendoj se tani do të filloj të... Do filloj të kërcej ka adrenalin? Po, po e të qikë vla, po e qikë vrapë. Jo, po që, këtu, më sytë njerëzve të lenami. Pse, kërë problemi? Unë do atë qikë atje. Ku atje? Te Latitude. A, Latitude! Po, a, te hidhe, okay. Vla, te lirojmë atje, se nuk është vetëm për fëmijët. Është për gjitha, është për gjitha mosha. Po e ti, se kam shkuar... Është me madhja në Balkan, vla. Kë ke quar? Kam shkuar një 200 erë vetë atë. Tha se kishe quar një babin, se thonë për gjitha mosha, po më të shosh babin atje. Jo, shkoj vetë. Se babi aty fiksohet pasaj edhe na fla aty, o, vla. Okay. Okay. Po realisht, nëse ti ke ditë lindje, okay. Thua edhe gjithë shokve këtora. Nëse këtë lindje mund të festosh aty. Hap një shampanjë, një tort, një gjë. Po. Besoj se po na dëgjojnë tani. Po. Edhe bëhet shumë bukur. Shironi gjithë adrenalinën tuaj, kënaqeni më, bëni një ditë ndryshe. Latitude. Bounce, climb and fly. Dhe meqense do filloj të nxe situatën. Po, kush jo, do të fitoj ato 100 milion euro? Apo s'ka lidhje? Jo, okej, okay, mirë. Ka ngel mendja te 100 që akti rire, atë që do t'i bësh. Varja, varja. Elëm. Shumë mirë. Ftojmë në studio Kledi Kadiu! Kledi e në broma, Romeo. Kemi në rëndë. Mire? Në broma në nëra tjetë dhe... Falimderi. Ndan me në studion një balerin i vërtetë. Kledi, falemderi si garë. Pri sa të shofim vetëm duke kërcyë. Fon qik mu. Fon, po fon. Për shëndetje të gjithë. Oke, për para të të fillojmë.
Përpara se të fillojmë duke folur, përpara se të fillojmë me intervistën, unë do doja që ju të dy të bëni diçka. Të kërceni një vallë që ju e keni kërcyer dikur. Është vallë kuksit. Amë, më. Në rimin. Po, në rimin. Në rimin. Po, se për publikun fledim. Dhe Romeo ja arrit bashk. Dhe ku kanë jetuar në Rimini, që bënit atë Rimini Peskara, ku shkonit? Me tren. Me tren. Me tren. Ata gjatë kohës në tren, saletzoje. Ata gjatë kohës në tren kërceni vallën e kuksit. Po, është vërtet. Po. Po. Regjia ma përshëndesin pa tren. Është vështirë për të besuar, por ka shqiptar, ka sakrifikuar shumë dhe kanë punuar shumë dhe gjatë kohës kur ata u thonin, a mund ta bëni vallën e kuksit që bënin në tren? Po, si se mbajmën, kam pas super profesor, më vjen keq. Nga majta ime. Nga majta? Nga majta në të majtë. Në shpatullën. Në kujdesur me ato duke. Kujdes, mos më të nëzdoj. Hej! Po, zotë i masin shku kleti! Unë më ndonë tavën e kosit, se jam më ndonë tavë kosit. Që nga ere fundit që e kemi kërcyër bashk, unë e sotë që që nga ndryshkur. E kam se zishtë. Si është këtë jeti, si kur sa ka dalë nga fura. Po. Në shu, i fresë këtë fare. Gati, qa, gati, qa, pa, pa, pa. So nice. Kletë. Mërtet falenderojmë që pranojë ftesën dhe erdhe të kjo puntarët e pare jona. Ne do të vazhdojmë pjesën e intervistës ullur, në që se ti se ke besi. Do të vazhdojmë në këmë? Jo. Do të abim të intervistën në këmë? Do të abim në këmë intervistën? Rëzje dhe jote. Këdhe një mundësi, këdhe telefonatën e një të afërmi. Tu me thëmë që mund të telefonosh dhe ti thuash, shfar të bërë. Do të ullemi? Si do një ullemi? Do të kimi kape? Unë kam qefë që kletit ja bëj intervistë duke kërcyër. Po, kletit si ka qënë pi. Si ka qënë. Tafë kosi sot edhe akoma e kam këtu tafën e kosi. E këtë këtu? Me pull. Po, do me thënë këtë stomak. E dhe thash që janë këto zhurma ishte pulla në barë. Oke, mirë. Kalën në pra fol me kletit ka dihon. Klet. E mbaj mund vete në shumë vite më parë. Sa kam ndryshuar. Sa i shumëtuar kam qënë. Sa idiot, hajtë, o budala, hajtë vazhdojnë. Dhe vazhdoj të jemi shumëtuar. Po kërcen akoma. Po kërcen akoma pulla këtu. Po kërcen pulla? Po, po. Pulla ka shumë sa u hodhe ti plako, mund këtë bërde një aty kësu. Vez. Vez. Si thonë italisht vezës? Uova. Uova? Po presim të lindin edhe ti bëjmë... Uova? Po me sa është kokre vezës, Andi? E, la, qa pjytje po më bërë. Shë vetëm shë pjytje s'ke, blako? Si thonë, sa është veza, është si cmimi naftës apo jo, sepse ne kemi bërë... Cmimi naftës është 1.6, 1.7. Po i vezës? Veza, atë 6 kokre vez janë të... O, bobo, mos... Një, të 2 euro, 2 euro. Si thonë që vezëve? Uove. Uova. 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 Kujdet se mu se godet në uova, se do të arisht pa fëmi, po të palinë. Jo, jo, ishte shumë e rëndë, ishte shumë e rëndë. Eshtë pak, sa e rëndë ishte... E guptova, e guptova. Po vezore, si i thonë vezore? Uovale. Uovale? Vezore. Uovale. Vezore, në këto që... Vezore. Vezore, po, vezore. Jo zora, vezore. A, vezora, e... Ovalja. Ovalja, ovalja. Paka shumë, paka shumë, paka shumë. Donaldi, unë e mora atë që doja informacionë. Synon të vazhdoj studimet për kirurgji. Për kirurgji në ku? Në Athin? Në Athin. Po, në Athin mëndaj me këtë greqin në ore që... Po, zotë. Unë omë soj greqishtë në ore. Po. Okej, do doja të regoja një histori me Kledin. Kledin është ere parë që tjetë gjonë tani. Ne kemi folur bashkë në telefon. Po. Okej, për... Për një avë, oke, kemi qënë bashkë në kafe, dhe ti, gjatë gjikë saj kohë, ti mendoje se unë isha Donald. E vërtetë? Unë prendaj tash. Edhe? I tash ati shoku tjetë, i tash, po më zbëra në i gafë unë sot, i tash. Po, oke. Se i thoshe Romeo që gjikos Donald, sepse unë nuk isha në tavolinë, takoj Romeo Kledin, për para emisioni, dhe i thoshe Donald. Donald, edhe unë doja që tja...
Prisha lezetin, ndoshta Donaldin e kanë qef, mua s'kanë qef, vëlla. Po Donaldin. Donaldin. E forta ishte. Prandaj qeshje ti. Po, po qeshja s'kisha ça thosha, ça thosha. Un jam Romeo, jam i shëmtuar, po nuk e them dot për veten unë. Dhe e forta ishte që Kledi më bën follow mua në Instagram. E kupton, ndërkohë që ishte me Romeo në tavolinë dhe biseda ishte, e po të bëjte follow në Instagram dhe e bën follow Donaldit. I po të bëj follow në Instagram, po i bën follow Donaldit dhe unë i them, po bëj follow dhe ati vllajt tim Romeo, se nuk është i keq. Jo, dhe i thash dhe faleminderit edhe për drekën. Dhe e forta, priti ju të rregoj, e forta. Faleminderit për drekën. Po vjen një voice mua në Instagramin tim, unë që e paguaj tavolinën, edhe i vjen, voice i vjen Donaldit, që Donaldi ishte fare në tavolinë. Po, edhe më vjen një voice mua. Që unë tani e kam tokuar Kletin për të parë tani në emision. Gjoj voice-in. A maskara. Ulal, po pse e pagove ti më lalë? Pse e pagove ti atë? Nese, falim dire, që jemi pas taj, e? E, po mje si së kam qunaj mesaj tjetër. Oke. Jo, mesaj të tjetër ma fëllove mua, që gjithë oke. Oke, Kledi. Oke. Si ke që njërë? Ha? Top fare. Si shkojnë punët? Ande nga Italia, meri në qik frim nga jeta? Nga jeta, vim, vjen në qik era jeta ande. Se këtu në Shqipëri shumë bukur plako. Shumë bukur plako. Do të qëditës, do vishë tu, do flaqës plako. E kam që zi. E shumë bukur, ja. Shko sa të qeshë nga njezi ti. Ja, normale, normale që... Ha? Jo, nuk është gënjeshtër, mor të lutë, mor, mos u këthe, mor, gjo lajnë. Të gjithë po iki, mos u këthe, mos e bëja të gafë. Hajde dy ditë edhe ikë. Po ti e dipë se do këthe, mu. Po, po pra, okay, po pra, po pëse do këthe është? A ka një, do... a ka një arsye madhore pëse ti këthe është, pëse këthe të Kledi në Shqipëri? Nuk e din akoma. Jo, po ne din, po ne gjatë që kështë lojnë. Shumica nuk e di. Po pra. Po, normale që... Do këthejmë për një gjë shumë të bukur që ju e dini, okay, ju e dini. Ja tregojmë publikut. Dhe e ftuara e dytë e di shumë mirë. Jo, unë s'e di se ti nuk e di. Mos rini të gjithë në një shtëpi ju apo? Ë? Okay. Do vi se do jemi ftuar në Jurin e Dancing with the Stars. Dancing with the Stars, okay. Okay, një duart rokitje shumë e fortë. Albania. A Gjoni Kilovat e kjo duart rokitje sepse nuk ka fare, po fare problem. Ok, ti do jesh pjesë e jurisë të Dancing? Unë do jem, kam përgjegjësinë e madhe dhe do të jem kryetar. Kryetar? Po, ti do jesh zoti kryetar. Zoti kryetar. Oh, zoti kryetar. Oh. Po, nuk më thanë zoti kryetar, nuk i jap pikë. Jo, ose me fjalë, bëu i kesh. Bëu i kesh. Ej, po si ndihesh? Si ndihesh që fillimisht ne të urojmë shpirt suksese. Faleminderit. Edhe me kratë leta, sepse mendoj se është një spektakël shumë i vështirë. Dhe një spektakël që është impenjativ dhe një spektakël që Top Channel po punon fort dhe që jo, mund ta thuash Donald, dhe që çfarë, mund ta thuash. Ne që mendoj se do dhe që ne jemi dhe që ne jemi ditë shtunë, o thue, që super spektakël dhe që ne jemi ditë shtunë. Mendoj se ditën e premte ja kemi lënë personave të dur. Na e mbani mirë të premten. Faleminderit. Jo, normali, normale. Që emocioni do jetë, përgjegjësia do jetë. Okay. Unë sa herë që vjen në Tiranë e kam atë dashurinë për kohën që kam kaluar këtu në fëmirinë time, okay, ndarjen e nga familje, nga miqtë, kështu që kam një lloj nostalgjie dhe kjo do të jetë edhe një rikthim edhe për publikun, për telespektatorin, për spektatorin. Ti ke pas rikthime, ti ke pas ndarje këtu po thoje në Tiranë? Je ndarë. Sa herë je ndarë në Tiranë? E me kë je ndarë? Po. Jo, nuk jam ndar fizikisht. Ah, okay. Nga një dashur. Jo. Po sa, je ndar një herë të pak? Jam ndar edhe më shumë se një herë, okay, normale. Më vazhdoni, flisni se Donaldi të jo. Donaldi s'kon muhabeti me balerinët. Po, okay, po, patjetër, si do të thash. Në fillim e nisi mirë gjithmonë. Dhe, si është kërë rikëthim? Si është kërë rikëthim për të, sepse sa vite u bëjë që ti nuk e... Pjesë e ekraneve shqiptare. Pjesë e ekraneve shqiptare. Po, tamam, ka shumë vite. Ok. Më shumë se 4 vjetë. Dakor. Më shumë se 4 vjetë. Më shumë se 4 vjetë. Ka që një eksperiencë, 4 vjetë për para, po... Janë gati 28 vjetë. 28 vjetë, po. Ne, po, ok. 28 vjetë. Kam pak se eksperienca... të shkurtra, normale, si i ftuar në transmisionit në ndryshme, po kjo është eksperienca parë. 28 vite ti ke në Italië? Në fakt kam 32 vjetë që jam në Italië. Po pasaportën e ke marrë, apo?
Po, të dyja, i kam të dyja. I ke të dyja. I ke të dyja, bravo, shumë mirë. Bravo. Edhe shqiptaren, edhe italianen. Do bëjmë diçka? Ma, do të bëjmë një loj? Do të bëjmë një loj? Vare, qa loj është? Do luajmë me pasaportën, do luajmë me italianen, ta grisim. Jo, jo. Se kam mua pasaportën të në italiane? Po, më la, ta japë. Ma, e do të vërtet. Po, ti që do më japësh mu? Unë? E. Qa të duash, ti hapë? Okej. Se kemi të kriktimet, kriktime në televizion, si e mora edhe si e prit e ftesën për Dancing with the Stars? Po, ftesa ishte shumë e papritur, them të drejten. Erdi lajmi, erdi telefonata. Kusë të mori telefon e doa? Kusë që se di e presi montaj, po në thonjë. Po, në thonjë të bishaka. Po, në thonjë e vlaqke e thonjë. Një telefonat e parë erdi nga Bora. Ajo ma tha, pas ta i... Nga Zemani mo? Po, ma. A, oke, e, minë, s'ka që. Po, pse? Normale, kishte biseduar me Lorin, me Sarën. Më tregoj këllënaksin që do të kishte në stafi për të më pasur si pjesë e juris. Oke. Edhe... Fole direkt për pagën? Apo jo? Fole për pagën direkt? Jo, paga, fola unë, foli agenti. Dakor, dakor. Oke. Tani emocioni, emocioni, qëfar emocioni, qëfar me ndove në atë moment, është diçka që ti e ke pas bërë më përpara pjesë... Po, normale, unë kam 17 vjetë eksperiencë përsa i përket transmisionit amici me Marien, kam punuar... Maria! Po. Maria! Un saluto! Un saluto! Da Tirana, da Top Channel! Kon due gemeli più... Ukua, più ukua. Edhe, po të shi? Jo, eksperienca, eksperienca personale dhe e punës ka qenë. Êshtë normale që tani, ne nuk do kemi të bëjmë me profesionist të mirë fillt në balet. Janë personajët të ndryshme, në zhanërat të ndryshme të jetës dhe të spektaklit që do të luajnë, si të themi. Por, duhet me pasa dhe kujdes, sepse zanati baletit nuk është një zanat që mund të marrë shu me lecim. Po, qa zanati ishtë, ma tregoti mua, qa zanati ishtë tjesh balerin? Qa zanati ishtë? Sakrific. Sakrific një. Gjithë jetën, lënë. Po. Të marrë, jo të marrë gjithë jetën, por, dhe me thënë... Kopsa pule, gjithë jetën. Kopsa pule. Kopsa pule, gjithë jetën. Shumë djerës. Êshtë një nga zanatet që të thënë të drejten. Në Itali e ka humbër pak atë, si thuet... Atë prestigjin? Prestigjin. Po, oke. Me këto kohët e fundit. Nuk e di pse ta them psen, ta shpjegoj, po e ka humbër pak. Ka rën euro, dhe më thënë. Ka rën euro? Jo, euro ka rën edhe pa paletin, po. Edhe shpesojnë... Oke, a do të qikojnë duke kërcyre të këdënsi? Po, ndoshta nga nata e fundit. Nga nata e fundit. Po, mund të kërcesh nata e fundit? Po, unë kërcimtar jam, nuk është jam... Ok, nata e fundit, vetëm nata e fundit, po pëse mo? Ti, bëhe ti gjithmonë hapje në aty për shumë. Me kërcim. Kusë problemi? S'kemi rënd d'akord për hapje. Oke, oke. Qarës të sigur. Ama ti a propozove, besoj. Ja propozove në zore preventimin për hapjen kajtë. Jo, jo, jo. Apo jo, s'kallim. Mirë, oke, dakor, elëm. Kjesht ledi do të kërcim në fund. Kërkesa erdi vetëm si juri. Si juri. Edhe u mendoj se si juri ti do jesh i mrekullushëm. Ti do jesh i... Po, varet nga... Një kryetar... Me shkroja kapitale. Oke, me si po presë, vërtete, disa kuriozë jam të shikojnë. Me si po presë të shikojnë ato gjykimet e tua, njërë si të kërcenjë, prezentimin pa tjetër që po, dhe këto gjyratë që të bashkë. Oke, kalim të pyetje tjetër, Romeo? Sa bukur ke folë, mordonar, nuk po pëzojmë do të. Po, sepse është, do jetë një super show, dhe të mundës ka. E kuptoj, po, po e thua me aqë pathos, vlas... Sigur jam aksioner në top, do të thua është një, po mirë, hajde. Do të pesë bukuronë shumë se emisioni jotë, ja i hoj që kjo. Jo, s'do kërse, jo. Jo, s'ka që, sa ti lajnë që, shtroj të bardhat. Të vrojë këta? Bravo, nice. Opa,
Ja, pra saj pjesë të shkosaj. Se ju keni marrë kontuqet edhe jeni rehat. Unë rrisha me shpinë drejt, ja të shti, të rrinë rehat dhe unë. Unë si ishdo se kanë thonjë të pa prerë. Jo, jo. Mos i nga trato të thonjë. E mira është? Jo. Mos i merë thonjë. E mira është që ju balerinët nuk arxoni shumë lekë për atletë. E rrinë zbatu gjithë kohë, si shofë. Kjo është e vërtet, kjo është e vërtet. Të duhet në gjafër, do në gjafër? Jo. E gjithjesht, jem mirë ashtu, ke apsinën tënde, po mirë. Bravo. Oke, Kledi, unë jam kurios të të pyes, cilët janë elementet që ju vlerësoni si profesionist tek një kërcim? Kjo është një pyetje që ne duhet të bënim që të futeshim më shumë të pjesa profesionale juaj. Që ta një dhe unë pak atë, ta një pak, le themi si profesion. Pa një pak diapazon. Atere normale, se më qofë se... Mo të adin dhe tëftuari që janë të këdensin, që të adin që ku të mshojnë. Përveç stilit se zdo, njëri ka atë lëvizjen e vetë të natyrshme. Normale që profesionisti ose profesionista do t'i ndimoj partnerin dhe partnerin e vetë në kërcimin që mund tjetë samba, rumba, të zhanër të ndyshme, por ajo që unë të pak të në shokë me shumë kujdes është personaliteti. Si ti e bën tëndin baletin dhe mënyrën si e ndërthuratë me partnerin tënde. Se ka shumë balerine dhe profesionist që kërcejnë për vetën e vetë. Pa e pasur atë... Atë pasur njëri. Atë feeling, kimin me partnerin. Ndoshtë të ndodhë, mendoj unë, si një profesor baleti që jam, mendoj se ndodhë që, sepse nuk përfshien, apo ja, s'ka lidhe, nuk janë shumë teknikë, janë individual, mendojë. Jo, ka shumë arsijet ndryshme, nuk është vetëm... Oke, do me thëmë për gjithë ju që do meni pjesë të këdensi, do të jeni sa... Kimi ishte kjo? Po, këtë bashkuar, po. Do keni sa më shumë kimi me njërë tjetëri që të meni pika maksimale nga kledi. Normale që nga pjesët teknike, unë nuk mund pretendoj... Nga një balerinë profesionistë. Sepse një avës ajo e shkretë, ata që ka në dorë të vishën bukur të lahe, launi, mutaroni, launi, edhe t'jen sistematik. Një javë, në qovë se e merë me angazhimin e durë, me punën e durë. Po, sistematik, po, të këtë përkushtim. Në qovë se ka përkushtim, me ndojë se konkurentët do jenë shumë, shumë mirë. Okej, paqë në botë, mirë. Mirë, mirë. Unë si Donald, unë si Donald, sa e keqë, ama shumë e forta e që ndodhin. Jo, unë si Donald, mendoj se, je njeri që nëse të bëjnë servilin, ti jep më shumë pika, apo jo? Në që se të servilosën, të servilosën, të thonë shumë saj bukur je o kleti. Jo, zakonisht bëjt kundër tënë, jo. Zakonisht bëjt kundër tënë. Për gjithë konkurentët e densit, mos që servilosën, se do të ahani në fundë. Po, unë po punoj për ju më që ta kuptoni që dilin sa më mirë. Kur të doni, hajtë mu se rrilos një muat e zyra, kam 4-3. Në e qokolat, në e gjithë. Hajtë e silen një ato. Po nese, unë shillat do t'i japët për më mirë. Si? Shillat që do jenë, do jenë për të mirë natyre, jo për... Absolutisht, për të mirë natyre. Për t'i goditur. Po, po, e keni për vetën tuaj, do më të që të bëni qik hajër. Ju merin si doni. Okej, unë them që... Të kalojmë në një pjesë tjetër dhe intervistës. Unë do doja dhe publiku, pa tjetër që po, që të dim pak më shumë për Kledin, për jetën e vetë, për eksperienca që ka kaluar, për vështirësitë që ka pas, për pjesën dhe momenti që ti ke ikë në Itali. Din që ti ke punuar dhe murator, apo jo? Jo vetëm murator. Jo vetëm murator, po murator e përmënda dhe Cisova, sepse... Kamarier, murator, po besoj se janë ato... Sa ishte me Rokama? Qa është me Rokama? Me Rokama shumë, pagesa greqisht, sa ishte roga? E, roga ishte shumë... Tani... Sa ishte roga, kam së rëzit? Kanë kaluar shumë vite, normale që tashi unam me një pozicion tjetër, po besoj se ato momentet e para... Do në ndash pak me etapa me mosh? Kisha paka shumë, ishte vitin 92. 1992, dhe me thënë, sa vit? Unë kam 28 vjeqë. 92-shin, sa kisha? Jam e 74-s. Mërë qik basën telefon. 74-s. 74, sa vit e ishen? 19 vjeqë. Sa? 20. Më thotë 19 edhe je këshu, je ujarë.
Jam? Jo, jo, është një horoskop. Jo, dash, dash, dash. Dash, dash. Okej. Jo, kanë qenë momentet pak më të vështira, po them që ja, është normaliteti ku shkon në një shtet tjetër dhe ka qenë momenti shumë i vështirë për ne shqiptarët, sepse ajo mentaliteti që ishte i tmerrshëm. Ishte i tmerrshëm. Domethënë, a kishte racizëm po? Po. Po ti nuk je me ngjyrë, pse? Nuk ka të bëj fare. Jo, ke drejt. Nuk ka të bëj ngjyra, nuk ka të bëj ngjyra. Ishte një moment që kush e ka jetuar, se tash ne po e themi me të qeshme, po me vërtet ka qenë një moment shumë i vështirë. Do ti ke bërë shkollë baleti këtu apo jo në Shqipëri? Po. Okej, pas shkollës baleti ti shkove në Itali. Doje e kishe projektuar jetën tënde si balerina andaj? Kishe ato ëndrat për veten tënde që ti do ishe një balerin shumë i zoti në Itali? Ëndra ime nuk ishte Italia. Ëndra ime ishte teatri i operës baletit. Unë studiova dhe punova për të qenë... Unë ishe me këto ëndra që këtu për të qenë një balerin në shkollë baletit. Asnjë nuk e dinte që do binte komunizmi, asnjë nuk e dinte që do mërshim anien dhe shkoshim në Itali. Italia ishte thjesht vëndi fqinjës që kemi parë gjithmonë nga televizori si... Unë e kam thënë gjithmonë La Casa del Mulino Bianco, dhe me thënë e vizatuar bukur me drita, me gjërat bukra. Vëndi mundësive. Vëndi mundësive. Dhe kurioziteti dhe ajo idea, dëshira që të kisha më shumë liri në ekspozimin e dëshira dhe ëndrave të mija, si çdo njëri i besoj. Gjëra normale, bëri që të shkoja në Itali. Dhe, okej. Shumë bukur. Dhe kur shkove ande, kush të gjendë kra? Kush të gjendë kra ande, kur shkove në Italië? Ato 7-8 vjetët e para ishin shumë dështira. Ishin shumë dështira, ti ishte i detyruar të bëhet dy punë, si ishte jetë ato? Kam jetuar në fillimisht në Mantova. Mantova? Po, Mantova, në Veri, pastaj Verona, pastaj Milano, pastaj Rovereto, është provincia e Trentos, gjithmonë në Veri, dhe Milano në 97-98, dhe pastaj erdhi Roma, nga viti 2000, më falë, 99 e sipër, që ndrova në Romë, kur fillova punën në fillim të Buona Domenica, si balerin i trupës Buona Domenicas, me Maurizio Costanza, dhe... Një 2-3 vjetë më vonë me Marien të që posta për te, pasaj lindi transmisioni Amicit, që bëra për gati 17 vjetë me radhë. Oke. Dhe me thëmë mora pensionin aty. Bravo. Bravo. Pensionin në kuptimin figurativ. Dhe pastaj jetë ndryshojë se u lidha me një vajzë, që sot është nusja ime. Oke. Lindën dy fmi, Lea dhe Gabriel, u shpërngulëm në Rimini, ku jetoj nga, ky është viti 5 që jetoj në Rimini. Dhe puna ime pasaj është ajo që të shkoj në çdo vend, në çdo qytet Italis, organizoj evente, spektakle, shfaqje, edhe mësime. Që është përjatë. Kjo është një historie, një qytari shumë të sukseshëm, me mundë dhe sakrifica, dhe mbitë gjitha me ëndra. Unë do dojë të ndalesh a pak të pjesa, sepse mendoj aty është kurioziteti një të pak, nësa e vështir ka qënë për ty futja jote në televizion, që ti të hedhesh ato apat e para në televizion andë në Itali. Si ishte kontakti parë me ata? Kontakti parë ishte në përmjet një audicioni. Po, nuk i qove një kile vaj, vezë, si ishte në kjo, jo? Jo, jo. Nuk janë, këto... Bëra audicion. Audicion, si të gjithë balenit dhe tjerë, falë asaj shkolle, asaj pjekurie... Që ti kisha? Që unë kisha, po jo vetëm unë, po gjithë kolegët që kanë ardhur, dhe më thënë, nga shkolla e baletit, nga teatri... Po, në falë, dohet ndarë sa këtu, ti kur fillove të punoje në televizion në Italië, ishte shqiptari i parë, balerin i parë, shqiptari që punoje në televizion e italiane? Po, i parë. Balerin i parë? Po. Bravo, bravo. Bravo. Në të nëndë vjetë, jo, direkt me Buona Domenicën, 96, 97,
Ishte një transmision tjetër që quhet Il Quizzone, okay. Dhe italiani nel mondo. Okay. Që u bënte Milano, pastaj Buona Domenica erdhi më vonë. Shqiptari i parë, bravo Cio Flago. Shumë gjatë. Okay, po, gjatë tek. Do të pyesja si shqiptari i parë. Po ishte një rasti, kurse po, okay. Po, si okay. Shqiptari i parë, a kishte racizëm për buzje kur ti thoi jam shqiptar? Çfarë thoshte? Çfarë thoshin ata njerëzit që ti punoje? Po, të them të drejtën, kur u paraqisë si artist, jo. Do të thënë nuk ka qenë pak e... Ka qenë ndelikuar, ndelikato? Keni pas probleme me letrat e shpisë? Ndelikato, okej. Okay. Kled, ju keni shkruar një libër? Unë e shkruaj me ato duart e tua bukur. Jo, të them vërtetën, unë kam treguar jetën time në jetën time, tash nuk është se kam 80 vjeç, po. Okej. Okay. Domethënë, me atë periudhë që që pata atë atë pjesën time të jetës, në profesion dhe në jetë private. E tregova shpies botuese Mondadori dhe një shoku im që më njifte shumë mirë, Luka, italian, që punon të produksioni okay. Buona Domenicës. Luka, oke. Okay. Po, a i ma ndërthuje më mirë si në italisht, dhe me thënë, ja. Kjo ishte. Kjo. Okay, libër i shkruar me katër duar. Libri titullohet, okay. Libri titullohet jeta ime më e mirë se një prall. Po. Cila pjesë jetës tënde është ka që bukur, le themi? Po gjithë jeta ime, jeta e çdo njeriu të është ka atë lezetin e vet, ka pavarësinë e vet. Jeta sidomos libër. Çfarë bën kaq të bukur jetën tënde? Gjithë periudha e fëmijërisë. Fëmijëria, ja? Po. Okej. Okay. Gjithë periudha e fëmijërisë me prindrit, me gjyshrit, okay. Me motrën, pjesë akademisë. Që ishte pjesë shumë e vështirë, po shumë e bukur se fal asaj pjesë unë pastaj i pata, si thuhet, shpatullat e mbuluara dhe që më mbrojtën për shumë kohë. Edhe pastaj çdo gjë erdhi për një fakt, për një faktor X, për takime me personat e duar në momentin e duar, se mund të ishte çdo njeri në momentin tim. Kur sidomos kur ndodhi takimi me Marien që ishte jashtëzakonisht i Po si ishte takimi me Marin? Kështu, Marin. Jo, ishte i pa menduar dhe si thonë, se unë kam 30 vjetë. I pa planifikuar. I pa planifikuar. Ishte rastësi komplet? Po, rastësi komplet. Ne bënim provat e generale të transmisionit Buona Domenica me Mauricion. Dhe Maria kishte... Kishte zyrtu me Manushin, jetë me Manushin. Kishte studion e vetë. Maria? Studion e vetë për balë të qepostës. Ajo vjen dhe shef provën generale. Unë zëvëndsoja një balerin, atë të premte, më falë atë të shtunë, që ishte Gjani Sperti, me Rosella Breshen. Ajo, me njerë shkojt e Gerizoni, që ishte koreografi, i tha, një gjo, kush është ai balerini se më goditi, dhe më bëri pak qudi, mënyra e kërcimit e lëvizjes, është një djalë shqiptar, që është viti dytë që po bën Buona Domenicën, është një nga më të mirët që kemi këtu. Balerinë më mirë që kemi, po. Nga njerëzit më të mirë, më të edukuar, me familje. Po nuk i dihet goja, vjen në punë, ti marron punë, nuk i dihet goja. Dhe nga ajo moment, ajo tha, okej, dua të bëj një provë kërcimi, ti më bëj koreografinë, tha Gerizonit, dhe Kledi do të jetë valtarin, do të them balerinë që do më ndimoj të bëj të pjesën të programi im. E kam parë atë. Dhe nga i moment filloi ngritja mediatike, do me thënë, e sheri shumë i lartë, në atë moment baletit, se nuk e kishin parë dhe nuk e kishin njohur publiku shqiptar Marien, që ishte pak eftot, pak me seder, do me thënë, programin e ti, me një auto-ironi, shumë të thjesht, dhe kjo ishte fitoria saj, dhe njëkosisht dhe fitoria ime. Po, a e falenderove atë balerinin që e zvëndsove? I the falenderi që nuk erdhe sot? Ishte, ja, prandaj ku them, momenti fati. Okay. Fati që është gjithmonë, sepse fati mund tjetë fat që kalon një herë, po mund tjetë dhe fat që duhet të mbash me punë. Dhe me thënë, fati ishte,
por Kledi ishte edhe përgatitur. Po. Kjo është e rëndësishme. Edhe pasaj me Marien. Me Marien, ani pini kështu me Marien, e merrën telefon kështu, çfarë bësh? Kemi muhabet kemi. Mund të ndjekje ajo tani për shembull? Kam. Ore një pyetje kam unë, ndiqemi në Itali plak? Ne, emisioni jon. Top Channel. Me titra. Jo, patjetër me titra. Me titra. Po. A ndiqemi në Itali, jemi në Netflix në Serbia. Sa Serbia po. Nuk e di la, nuk e di. Me titra nuk e di. Po, do ta bëj. Okej. Po ne dalim dhe Netflix, ti edhe spanjisht. Po, më ka dublo. Në Netflix në spanjisht. Dalim dhe Netflix. Po. Mirë, ju përgjit. Ok, kletë, po, në shumë shumë mirë. Ti e babaj dy fëmijëve sot. Gabriel dhe Lea. Lea, okay? Po. Ti ke thënë që ti e përballur me disa probleme shëndetësore të djalit tënë. Si është gjëndja, si ka qenë situata? Po, gjëndja është gjithë ditë më mirë. Ok, ka qenë një situatë gjendja, vështirë për ty? Po, normale, kur vinë këto momente, nuk janë okay. Momente të leta për çdo familje. Djali çfarë moshë ka dhe vajza çfarë moshë ka? Lea është 6 vjeçë. Okay. Kurse Çuni është 1 vjeç, sapo mbushi 1 vjeç. Sapo mbushi 1 vjeç. Okej. Unë do doja të bëhesha si serioz të kjo pjesa dhe do doja të të pyesja sa e vështirë ka qenë për ty që të përballesh me probleme të tilla. Për ty si prind. Janë ato momente që asnjë person nuk i ka menduar asnjëherë në jetën e vet, kështu që janë momente që vetëm eksperienca që jeton të ndihmon dhe ta kalosh. Normale, ne jemi një çift shumë i lidhur, gjetëm forcën tek të dy bashk. Charlotte pasaj është një person jashtëzakonisht i çiltër, ajo është dhe mësuese joge, kështu që e ka në DNA të si thuhet atë qetësinë vet, por normale, nuk ishte një moment, po flasim për një vit përpara, se ndodhi një vit përpara. Po pra. Gjithajo. Apo do të flasim më konkretisht për publikun apo ti nuk do të flasësh jo, për këtë? Jo, nuk është se nuk duhet ta flas. Ndodhi diçka që mund të ndodhi çdo fëmijë, ishte edhe këtu fati jo i mirë që ndodhi, domethënë. Okej. Okay, ndodhi okay. Të ketë këtë problem që nga dalë, çdo ditë më tej, po e kalon dhe mirë, dhe ne jemi... Nga që më shef dhe ka që gazmor, dhe me thonë, jam edhe i lirë nga jo anë, sepse në qofë se do t'ishtë akoma në periudën që ishte një vitë për para, nuk e dia a do t'kisha pranuar, dhe me thonë, edhe këtë moment që të rria jartë familjes. Okay. Që edhe Charlotte i tha, kjo është puna jote, normale, nuk është se jam shpëngullur, janë dy ditë një javë, nuk janë... Pa tjetër, pa tjetër. Unë shpresoj që gjërat të shkojnë akoma më mirë, dhe të vazhdojnë... Faleminderit. Që gjërat të përmirësohen, shpresoj shumë dhe të urojnë në zonë. Je, ke një energji shumë pozitive dhe këtë gjën në transmiton ne këtu në studio, besoj se ja transmiton edhe publikut dhe me forcë, vullnet dhe besim zot, çdo gjë Zdëgjë, më rëgjë, më rëgjë. Arë, ja, ta. Oke. Një pyetje tjetë që kisha për ty, është që, a do doje që fëmite tu të vazhdojnë një profesionin tënë, të bësh një balerin? Ah, të them të drejtën të shti për të shti, si shka nalë kotë, jo. Jo? Jo, unë nuk do të jandaloj... Që shkishë shumë se jetë e densimo, si jo? Po jo, po mi më mirë, po më të ashti. Jo, një gjë është të bësh për show, për qef, po mund të them një gjë, në qofë se Lea ose Gabriel do të kenë një talent të papar, normal që unë, si bamba, balerin, do të supportoj. Por, e vërteta, aktualisht, jo vetëm në Shqipëri, nuk e ditë ashtë si është momenti, po në Itali... Jo, këtu, lurëzojmë, balerinë të janë milioner. Janë milioner, kanë filluar në të komplekset e tyre, kanë komplekset vila, është një zanat. Kanë të gjithë fundë të dy të tretë, që mbajnë balerinë të në Shqipëri, janë fundë dërtimit, kanë gjithë qëndra trektaret, i kanë balerinë, qëndra trektaret, spatë,
gjithë komplekset në jug i ka balerin. Fantastike fare. Atëherë po kthehemi këtu. Jam shumë mirë. Ok, nuk do të ndaloja. Nuk do të ndaloja, pa tjetër, sepse atë pjesën e dëshirës dhe talentit nuk ke se si është. Për shembull, mua babi më apreu, në moshën 13 vjeç, më tha, na qesat e kamionit, ti do besh kamionist. Gjina. Dhe, unë i pa kamionit, pa tjetër, po, erdi një moment që unë thash, jo, s'po më pëlqen kjo gjëja dhe lash. Po, babi i më kuptoj. Je nga ata baballarë ti që e kupton fëmijën apo? Po patjetër, po, pra. Po. Okej. Okej. Kjo është gjë shumë interesante. Mirë, tani do t'i vesh çorapet dhe ikis? Po, mirë. Po, mirë. Po, mos merrni çorapet se. Ej! Po mirë. Okej. Okay. Isim, po isim. Merri në dorë, më mirë. Mam do të sa ka pritë. Ti vesh pastaj. Shumë faleminderit që ishe këtu me ne sot. Faleminderit që e pranove ftesën. Ne të urojmë me shpirt shumë suksese tek Dancing with the Stars. Që nisë... Faleminderit. Nisë të prente në asme, në ekranin e Top Channel. Shpresoj që tjetë një eksperiencë shumë e bukur për ty. Dhe... Po në i vare në të kafje. Po, në të kafje të tokë të jenë. Jo, ju falenderoj dhe unë, dhe me këtë rast falenderoj me vërtet edhe publikun, gjithë spektaktore dhe telespektaktoret, se kanë pasur gjithë mund atë mbështetjen e ngrot kur kam qenë në ndej. Tani është një gjithë tjetër, sepse këthejmë vendin tim dhe është normale që është një përgjegjësi tjetër. Dhe, më tjetin këto, i bëj i mbok kalupo, të juve të dyve dhe të gjithë konkurentve. Të gjithë konkurentve. Ju dua shumë të gjithëve. Kujdesni, e? Kujdesni. Cilën i mirë. Kështu thoki. Oke. Mirë, ne do kalëm në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare. Shko, ju morë goja tani, se kalëm publicitet, vjen pjesa tjetër, e, kemi punta. Oke, ishim e kreni ka di unë. Kurën shumë suksese në Dancing with the Stars. Publicitet, që jemi pas pak. Kalëmdej. Unë nuk e kuptoj publiku këtu në studio. Publiku këtu në studio ka dy ekstreme. Oke. E kuptuam që dini ta bëni shumë falënderit. Pra po gjen shumë energji, shumë kilovat. Jo, do kaloni biznes i madh, kujdes, po. Publiku këtu në studion ton ka dy ekstreme. Jan ose ato goca që duart rokasin kështu, ose është një tetë aty që zhu. Sa që e pat, ndërkohë më frynde xhaketa kështu. Bravo. Okej. U mendoj mos ta zgjasim dhe ftojmë të ftuarën e dytë. Mund ta ftosh vetë, Donald. Po. Ashtë e si kleqme? Shumë e si kleqme. Ashtë e bezdisme? Pak e bezdisme. Okej. Ftojmë në studio. O, zotë i marë. Ftojmë në studio. Pak, se them do të preko, pyrë. Okej, ta them? Ftojmë në studio, Bora Zemani! Ajte, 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 ajte,
Okej. Falënderit, natën. Natën. Është e sigurt. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Për mendimin tim, mirë do ishte të lësoje 2 pika lot, apo? I kam në fakt. Okej, okay, i ka lot. I kam, por më kanë ndërtuar disa gjëra kështu të sytë që nuk ka shanse të skuqej sytë. Okej. Okay. Përse blinduar ashtu siç duhet. Faleminderit shumë, Rali. Ti tani të them të ja 2 fjalë që në fillim se më kapën kështu pa përgatitur. Pak siklete kisha që do vija në fillim të kjo emision, po edhe kjo pritja kështu, tani jam tamam zyrtarisht me emocione. A, tha se the zyrtarisht me emocione. Okay. U thash qa kisë të ndodhë, qa kisë të bërë zyrtare. Po, pra, zyrtarisht me emocione. I ka denci këto emocione, moj bora. Po, po, sepse, pa tjetër. Filluan ethet. Filluan ethet e densit. Po, qa do bëjmë da një kotë që... Po, këtë e unë ju më morët. E, po, gjo, po, si erdhe njërë? Sa të lutën për të ardhë këtu? A të lutën? Sa mu lutën? Të lutën? Apo sa të lutëm? Të lutëm? Se t'jam lutë e unë, gjoja. Po, të gjithate, gjithë. E ke gabim, jo më falë, jo më falë. Unë të thashë, është e vërtet që të kam thënë, po deshe, hajde kalo, hajde, nga studion, nga emision, jo. Për mua, hajde, nuk është të them jo. Ti the, jo, okej, të thashë në ty, e tërda prapë, të thënë, po ti që s'vjenë. Po prapë. E dhe, e kështu zjati. Po nuk është e jam lutur. I shkova, po. Po përse më starojnë të gjërë. Po prapë. Do të qojtë e denci! Do të qojtë e denci! Se do më vini në siklet shumë tani, do më vini në shumë në siklet. A, siklet vërdo? Vure siklet? Shumë. Adësi. Për mua keni bërë. Romeo! Jo, s'kajgjë. Pasaj ju lutem, Asiri nuk do ikin shpi, keni një takim e mua qëtë gjithë, oke? Asiri nuk shkon shpi sot. Oke? Pa tjetër. Edhe doam një dark, qëtë gjithë, edhe darkën e paguam bora, oke? Pa tjetër. Ju duket e i quditë në kërë qëndrimi jonë të trekë shumë s'kën? Po, pra. Ju duket i njohur. Të duket i njohur. Që e të kohë shkanë qënë, po si në lemo i bora atë kohë. Ha? Sa idiot që jam. Nuk ishte marrë të tëmë të drejtë, nuk ishte marrë malë. Po pëse së rikë shuhet alës denci? Lere dhe rikë tu. Po pritë po më përgatit njërë për para, që amë të lëtë se të lëtë denci. Oke, dalje të të përgatis. Lëtë të ullit. Pëse se lëtë denci? Jo regullo, jo regullo. Prandaj tash prim njërë të fjasim, gjëre gjatë, shtruar, se bëmë a kina dalin të gjëre të tjera në skemë, pas taj se me vërte kemi kaluar bukur, po jo dhe aj që ajqë bukur, që t'jem kështu direkt. Po, këthejemi, e lëtë dancing, e lëtë gjitha. Oke, oke, shumë. A manzori palara, dilar. Manzori palara, oke. Nisë me ndoni, doni të ulemi? Si do të? A doni të abim këtu në këmë, emisionin? Si dëshiron të? Se di, ti Romeo? Apo do t'alëm fare? Boja ashtu si shdo ti. U kam këtë ide. Kam këtë ide. Me qënë se publiku ka pritë shumë që borat jetë eftuar të kemë emisioni jo në sezoni që kaloj, ne presim këtu, themi natën e mirë, dhe borat vazhdojnë delë të kundata tjetër. Se ti e zotë shpije këtu, vla. Nuk e ti. Unë kam ardhur për vizit, ju pyë si jeni që a bërë që kaloj. Falënderit. Sa të vazhdojnë të Donaldi, unë them të ulemi. Flasim pas pak? Flasim, apo? Hëpra fol, ua më mori gojnë mua. Hajde, mirë. Hëpra fol, oke. Ulemi, hëpra fol. Janë të mirë, e? Qeshuni,
qesh shumë, që t'i gjani sa më të mirë dhe pozitiv në kamer. Bravo, ja qesh njerë? Siko, siko sa pozitive, sa mirë? Në në mirë jamë. Po që mos ishte gjithë një kompliment ky? Dhe mua më kaloj në hundë? Ha? Ishte, ha? Ishte që kontinuar? Po, po. Po, si vajti ajo punë? Me si bet vajti. Mirja, okej. Okej. Jemi bashkë tu. Mua, po. Jemi ullur, do bëjmë intervjist, po qatë do themi, po, si do të bëjmë. Mua më pëlqen që ju sot jeni meqi-meqi me njëri tjetrin. Keni versë të dy sytjena. Po, sytjen. Shko sytjen? Po. Ja, se kisha mërre, këtë. Se kisha mërre? Se kisha mërre. Po, se ke mërë një shpeshtu. Shumë. Te i fare rastësi, ë? Rastësi ishte më thënë drejtë. Rastësi, po. Mi ka zjetë vetë, më. Oke, Bora, falenderit që u lute për të ardhur këtu. Shumë falenderit. Falenderit që më pranuat. Po të luta për në emisionit tënë, po deshe nga merë dhe në. Duhet të lutesh pak më shumë andi, Romeo, se si andi të mandi. Duhet të kesh këshu lutjet rada andi. Po që këti ti bëj lutjen tënde? Mirë. Lutjen tënde bëj ti se... Mirë, nga unë e ka. Po, falinde, ja kaq duan o shqiptarë, ma bëjmë barë sot, a bëjmë barë nesër. Kaq, shumë e thjesë, easy fare. Okej, në mbaruan dhe qoka. Bora, se si më duke dhe bëjmë dërgjës të një. Po shumë e që disë më duke, dhe dhe muan. Bora, ti e shumë e mirë. Jo, është pjetje nga Donali kjo, oke, wait. Prit. Oke, Bora, ti ke një kote gjatë që nuk bën intervista këto kote fundit. Pse vendose të japësh intervist këtu tek ne? Po, përveç pjesës që e shpjeguam që më lutët shumë. Oke, dhe atë pjesën tjetër që ti u lutët edhe në thamë. Ose dhe fa thot kjo më lutët shumë, ha, përveç asë. Ta them pra ta them. Po, ha, hajde. Që më lutët dhe ju luta unë, pas taj që dua puntatën e para, man, ju lutët me gjithë me këtë gjërat e tjera. Me ka bërë bukin 3 muaj para. Po, realisht, mendoj që ishte vëndi i dur për dhe një intervist pas një kohet gjatë që nuk isha dhe një intervista. Jo se kam një problem me emisionet e tjera, po edhe nuk kam patur diçka të re nga ana profesionale që të flisja në për intervista. Qëfar të flisja tjetër, nëse s'kisha i gjërat të reja për të promovuar? Po, ti s'ke fare për qa fletë njërë. Ti? Jo. Po, qëfar të bëhet të flisja tjetër? A, zimu, për... Ma thuaj mo, për... Rritjen e naftës, po. Për këtë moj, kilovatës. Qiko, ka shumë arsye, kjo është një nga arsye. Arsyeja e parë, po themi, promovimi një projekti të ri shumë të madhë që unë për pak ditë do jem dhe do të aprek atë skenën tjetër. Me gjitha të, sot bëhet sot. Ky muaj është edhe muaj që mund të rrumbulla kosi një tjetër moment shumë të rëndësishëm që më ka prekur mua, po edhe Donaldin, se po themi që vitin që kaloi në tetor, ka qenë edhe ai takimi i famshëm. Kështu që bëhet një vit nga ai takimi, pavarësisht se komentohet e vazhdon të komentohet akoma. Do ta festojmë tu? Ta festojmë, po. Jo, deri në fund të emisionit do kemi festë. Dhe një arsye tjetër pastaj që pse jo mos kisha të dy ish kolegët e mi? Po. Po. Okej. Shumë mirë, bravo të qoftë. Do të thënë iku Mërkuri nga ajo retrogradi çfarë? Po, pra, okej, shumë mirë, bravo. Shumë mirë, un kaq do atje. Okej. Okej. Pasë e kërësorisë dhe promovimi e emisionit të në të ri, apë? Pa tjetër, po. Okej. Ti do prezentosh Dance, si kam të gjuar, apë? Po. E këtë di gjuar. Sa mirë u ka shkuar mëndja këture topike? Ha? Sa mirë u ka shkuar mëndja. Po që kam përmirë, po që kam përmirë, ta. Shumë i bravo. Po si po të duket, më i bora? Si po më duket farë? Si po të duket gjithë kjo iniciativa e re... Po shumë e bukur, ma. Ha? Sidomos, fillimet e reja janë gjithmonë shumë të bukura. Edhe, kjo është një nga programet, po themi që unë e kam pëlqyer gjithmonë, edhe munda kemi imaginuar veten edhe që shumë e vogël si kur ta prezentoja njëherë. Lidhur edhe me fëmirin time, duke qënë se kam studuar për balet më për para, kështu që e gjej veten shumë mirë atje. Sa bukur që fletë në zëmë. Ok. E më duket super e çuditshme të përgjigjem për para juve. Po, pra. Juve, jush. Ne po javim përgjigje publikut. Ti tani ke prezentuar dhe me ne një program që
unë nuk është se i quaj kështu në këto programe që nuk është se ka funksionuar ose kush ka funksionuar? Po bra, më ka qenë super, ha? Tjetër që ka funksionuar. Po bra, si e kalove kështu, shikoj vetëm përpara. Nuk të vjen çik zor për shkakun Mina mua. Po nga Romeo. Po thosh të drejtë, tani të shkuara mua më shkon mendja në shumë gjë nga. E bra, po të thuaj bra. E kam të ngarkuar të shkuaj. Më konkrete pyetja, ha. Më konkrete, po dhe s'ka faqe. Po. Ama është një periudhë që gjëra duhen bërë konkrete, po. Ama pikant jam. Kur dua jam pikant. Po, po, ditë nga sojmë. Për të të çorientuar je një. Po, faleminderit. Më fol pak për treshat me qenë se të pyeta. Si e kujton atë periudhë? Më fol pak për treshat. Treshat ka qenë një projekt që ne të tre menduam ta bënim së bashku. Struktura e emisionit ka qenë atë. E morëm me qejf shumë të madh në fillim. Okej, do të tregojmë publikut marrëdhënien që ne kemi pas kur kemi punuar bashkë, që kishim ato ditët tona më të bukura. Ka qenë super. Ka patur ditë të bukura, ka patur pastaj edhe ditë të tjera që nuk ishin dhe kaq të bukura. Pse? Po, ditët e bukura njëherë ishin të bukura për faktin se ne rrinim 24 orë me njëri tjetrin edhe. Po, ndante kohën me mua normalisht ishte ditë e bukura. Po, me ty edhe me Romeo. Po, edhe me Romeo. Imagjino. Isha rria 24 orë me një djalë që ishte binjak me dikë tjetër, kështu që. Disi kam, se kjo është histori e vërtetë. Disi kam shënuar me këtë. Unë me këta kam qenë kështu. Këta ishin të dy, domethënë, njëri jepte makinës, tjetri tek pasagjeri, kurse unë isha te ajo pasqyra mbrapa, kështu, një njeri dhe kuma që dilte, që dilte koka në pasqyra. Në mes. Po, një njeri shumë i vetë mua nga që nëmë, ta paspiri lacën atë, po? Po, po, po. Po, dhe... Me gjitha të përdu këthyre treshave, ka ishën me vërtej një program që e kemi shijuar shumë, pavarësi se ishte gjithë shka ere kryuar nga fillimi me shumë vështirësi është kryuar edhe i program. Me profesionalizëm. Me profesionalizëm. Po të lutëm. Pa diskutim kjo pjesa. Po të jetë që po. Pa diskutim. A do flasim sinqerisht tani? Po të flasim sinqerisht. Po më thuaj sinqerisht. Procesi i punës të treshat ka qenë skandaloz. Po na çaj. Po të thuaj kështu trosh fare, po. Na lodhesim shumë me njëri tjetrin, zihesim çaj gjithkohë. Më shumë zihesim. Më shumë zihesim se sa loznim, më shumë zihesim se sa flisnim. Një fjalë të mirë nuk ja thon njëri tjetrin në punë. Gjithmonë duhet ishim duke kritikuar njëri tjetrin. Kush ishte fajtori për diçka që nuk shtonte? Kush ishte fajtori? Unë mendoj Romeo. Po kujtoj pritë kujtoj ta gjëra tani, se ka patur edhe raste që bënim debate shumë të forta me njëri tjetrin, duke i bërtitur Romeos që pse nuk vjen në orare, gjitha këto gjëra dhe Romeo mobilizoi fort 2 ditë me radhë. Dhe shkonte dhe flinte në zyrë. Shkonte flinte në zyrë, që ndër... Flinte në zyrë, vetëm për nga thënë ne të nesërmen që unë s'kam shkua e fare në shpi, unë isha dhe këtu, në zyrë në gjumë. Ose ju... Dhe gjatë se kishte punuar shumë, po? Ose ju s'dini që fare, unë s'kisha paguar qera në shpis, më kishin zjerë qera gjiu, e s'kisha ku flia. Dhe ju prapë se bëti telefon, të thoshe, hajde, flini këtjena ne. Po mund t'je dhe ky variant historie e moj motër, thani se. Do kesh ti gjithë motë drejt. E bëje për inat të gjithën vetëm për të reguar që ti punojnë më shumë orë. Po. Prapë, emisione ka qënë shumë i bukur. Ma më merë mali për atë periude dhe realisht në njerë mendoj si dilnim ashtu si dilnim. Se në fund njerëzit e pëlqenin edhe treshat, e shihnin shumë edhe treshat, ndërkohë që ne kishim gjithë të rrëmujën këtej nga mbrapa. Me fat, thjesht kemi lindë kështu me këmish. Po mirë, unë po një. Po mirë, me qënë se po flasim për të periud. Si unë dave, a u mërzit Donaldi? Si unë dave? Më falë, si unë dave nga ne, a u mërzit Donaldi që ti ike? Më falë. Nga tresa. Më falë. Ndjes, që të ndjes. Po nuk është ka ishte një ndarje që thjesht unë dam edhe nuk do bëhet më treshat apo gjyret apo për e zbukuroj prap. Jo, për e zbukuroj prap. Në fakt, bëm dy sezone nga gjithë kjo lodhja tjetër, thash unë nuk dua më të vazhdoj këtë bashkëpunimin tonë. Romeo donte në fillim të bënte ca projekte të tjera që unë nuk doja më të bëhesha pjesë, pastaj Donaldi u mërzit shumë. Unë s'kisha lidhje, unë ishte pra fajtori jam unë. Unë isha në mes, ta zgjeshi isha në mes. Donaldi është mërzitur në atë periud, po kaq. Po çfarë të bësh? Kjo ndodh kur je i mirë, kur nuk ja prish njerëz, kur i thua mirë mos e të drejtë ke, mirë mos e të drejtë ke, dhe ëndra unë fund, e kupton? Ti je ëndra. Ti shkreti ky ajë gjithmonë ke vënë? Po. Ha? Po si ka mundsi? Ky është shkreti gjithmonë. I shkreti nënës, i miri nënës. Jo, unë nuk mendoj se është kështu Donaldi, vetëm po gënjen veten. Okej. Okej, Bora. Cilat
Cilat kanë qenë ëndrat e tua? Ëndrat e mia këtu në përgjithësi. Po të bëjmë kështu, më ndajmë pyetje, si kanë qenë ëndrat e tua? Si ka, jo, realisht dua ta di, si kanë qenë ëndrat e tua? Po në kurrë, në çfarë periudhe? Në periudhën pas luftës. Pas luftës. Pas luftës. Do të thënë nga nga marsi këtu. Se pjesë Romeo lexon një pyetje, nuk devion fare nga pyetja. Konkretisht, cilat kanë qenë ëndrat e tua? Cilat kanë qenë ëndrat e tua? Kam thënë se përveç formulon ndryshe, thjesht shkon drejt. Cilat kanë qenë ëndrat e tua dhe të shikon në sy. O, ju lutem mos më bëni që të hap të gojën. Thjesht më mbani gojën, që unë mos hap gojën, edhe vazhdoj intervistën ashtu siç dua unë. Okej. Cilat kanë qenë ëndrat e tua? Bjem dakord me ca rregulla, bjem dakord me pyetjet. Cilat kanë qenë ëndrat e tua, Bora? Mu përgjigj të lutem. Kush ka rënë dakord me këtë pyetje? Ju të dy, ju e keni shkruar. Okej. Mos sa të ta bëj vetë bëni, ju thash. Cilat kanë qenë ëndrat e tua? Mu përgjigj tani. Cilat kanë qenë ëndrat e tua? Dhe si nisë ëndrat? Ja, kështu pyetjes keni shkruar. Si nisë ëndrat? Po presta dëgjoj me gjithë publikun ton të dashur këtu në studio dhe teleshikuesin. Do preferoja më tepër të merja një pyetje nga publiku, sesa këtë pyetje më shumë. Jo. Tu emisione drejtoi un autori jam un. Dëgjoj shik. Po si kusht ndryshosh, ke një mik aty në skalet, që të fuzim në mik. Okej. Okay, me çfarë lexoni skaletën? Jo. Lexoni skaletën. Bora, të bëj një pyetje kështu. Të bëj një pyetje spontane. Ke dashur gjithmonë të jesh prezantuese? Bora, po të pyes dhe njërë. Keni ndëjtur dhe keni skuadur pyetjet. Ke dashur gjithmonë të jesh prezantuese, po, apo jo? Jo? Kaq. Kaq, mu përgjish mua. Po. Po, kaq. Ajo ka dashur. Ajo ka dashur. Jeni të luftur. Jeni të luftur. Ajo jeni të luftur. Tani, a që keni këtë pyetje? Pyetje që shkuat të mbash, pra. A ke dashur? Në njërë, Donaldi, po. Mi qëndërojë mërë së shpivë. Cina ka qenë ndërë dhe to, jo saktës kjo, budalaj. Në regu, një gjë tani. Po, bravo, po, tani, ke dashur gjithmonë që ti jesh prezantuese dhe ta zhvillojnë që këpjët një rëmë. Okej, zhvillojë ti. Kur ka njësë ato dëshirat e para, që ti ke qeftë mërës, ke pasë qeftë mërës me... Kërë serioze më lali. Kërë serioze më lali. Kërë njës ti, jo për ne më për publikum, kërë ke njës ti që të ndërosh për programe televizive, që të prezentosh, të dalësh në ekran, të jesh një vajzë ekrani? Shumë e vogët. Shumë e vogët. Doja që tisha pjesë e botës artit. Jo konkretisht prezentime, akoma nuk e kisha kuptuar se qëfar gjëje kisha më shumë qef, po që e vogël jam marrë me kërcim, kam qenë në shkollë të baletit, kam qenë liceun artistik për kanto, jam marrë me aktrim herë pas here. A do kërcesh studentësit ti? Me që se ke kërcuar... Nuk i dihet, gjithë shkam të ndonë. Bravo, të bërë me kësë sponsor. Një. Okej, që e vogël që shfarë mosë, që e vogël që kemi cimë të sakë për publikun dhe... Po që në klasë të partë të dytë të temën. Dhe të kemi respekt për ata që i kanë shkuar e tërpjetë. Pa, mund të një gjithë që nuk e kam thënë kur në fakt. Kur am qënë shumë e vogël, ja po, kur am qënë shumë e vogël, doja që të bëja një emision, të prezentoja një emision për fëmi, po bëhet fjallë kur am qënë në klasë të dytë, ndoshta ose të tretë. Në atë periud, topis apo kishte filluar, që shkëllqente, të gjithë, eshinim Top Channel që ishte tamam televizioni i Sardmes, dhe unë bëjmë mund që kam marrë redaksinë lajmeve në telefon, shumë e vogël, dhe interesohesha për emision për fëmijë sa unë dua ta prezantoj. Ai që shumë e vogël, i kam bërë të telefonata në Top Channel, sepse mendoja që unë pa tjetër një ditë do punoja në Top Channel. Edhe qëfar për këta topit? Qeshtin me mua në telefon dhe thonim, po, pa tjetër, numërin të ndo të mbajmë dhe nëse do kemi ndë një emision për fëmi, do të marim në telefon. Jo nuk më morëm kur, erda vetë prapë. Me ndova mos e a kishin dhe numërin Olsa, se të mori Olsa pas njështë sa vite, sa i bje, po. Jo, jo, ka shumë vite për para. Po, mos e ka njështë numërin të aty shënim, për shumë, të ka marë Olsa në telefon. Nuk e di. Klas 4, ku ka qenë atë ka? Okej. Si ka qenë fillimi jotë, si prezentuese, rrugtimi jotë? Që nga fillimi, që nga aja dhe të zhëja? Rrugtimi ime. Pare një, rrugtimin në televizion ka njësur si velin në fix fare. Kjo ka qenë puna ime e parë. Këtu ka marë rogën time të parë, që fillova të bëhesha e pavarur. Sa ka qenë rogë e parë? Sa ka qenë? Ka qenë godra për atë periud. Mund të quhet një rogë e mirë edhe sot, në fakt. Po, pa tjetër. Dikë që mund të marë.
Po, ka qënë 700.000 lekë të vjetra në atë periud. 700.000 lekë të vjetra. Që ka qënë një rogë gogja e mirë. Oke. Unë kam një jetë televizion e nuk i marrë aqë. Nuk i merë akoma. Uno më fortër me, më shumë. Unë pjotje po i ledzoj. Unë po e bëj. Për falë. Oke, edhe? Pasi... Dhe pas përfundimit të sezonit si velin në Fix Fare, mu propozuaj që të jepja motin, të prezentoja motin në një televizion tjetër. Kjo ka qënë... Kjo ka qënë momenti parë që unë u lidha me prezentimin. Më pas më është propozuar një emision për fëmijë, me emision për fëmijë e kam njësur tamam. Dhe pas të e kanë qënë shumë emisionet të tjera që kam prezentuar. Oke, po fillimi ka qënë si velin në Fix, oke? A me ndoje se do ishe kash lartë do të thoi ose do arrije këto hapa në fushën e televizion? Po shiko, unë televizionin e kam dashur shumë që në fillimet e mija në televizion dhe as njerë nuk e kam parë ku do shkoj, ku do arrije gjithë këtoj gjërat e tjera. Tjesht kam shijuar momentin, gjërat kanë ardhur. Ka disa njerës që projektojnë të ardhme në tyre, le themi e shofin. Ti e ke parë në njerë vetën, le themi, nuk e di, këtu? Kuj e sot? Jo këtu me nese, këtu me ne... Nuk e kem dëshiruar, po gjërat kanë ardhur gjithmonë në hapa sapi. Hapa sapi, oke, bravo. Oke. Mund të shuajnë dhe këshu. Shumë punë. Falemderit, falemderit shumë gjitha. A me ndonë se kjo është kulmi jotë? Shpresoj që jo. Shpresoj që jo. Po ku do të shkosh më moj, ku do vesh më? Një vajz në ambicje. Nuk i dhije qëfar ka. Kam këto vite të fundit që ja bëjnë të pyet edhe vete, sa është kjo kulmi dhe fa vjen një që tjetër. Pa vjen një që tjetër akoma me madhe. Mirë, po fëmëria jote, si ka që mbora? Të flasëm për... Apo, s'ka që full vetë. Jo, se unë nga që i dikë, të që është pëtëruar... Ka shumë fëmiri a ima. Po, fëmiri... Besë dhe publiku shumë kurios të ati kësi që. Fëmiri shumë e bukur. Më përqenë të flasë më tepër për këtë pjesë, sepse që të gjithë ne jemi rritur me kushtë shumë të vështira, nuk është në një gjë ere për të thënë. Si gjithë shqiptarët me të njëjtat probleme, edhe ne ashtu e kemi patur fëmirin unë dhe vllajim, me gjitha të jemi rritur me shumë dashuri nga prindrit tanë, edhe të gjitha këto vështirësit qoftë ekonomike, apo qoftë vështirësit të tjera në familje edhe nga ana shëndetësore për babajnë tim, nuk janë ndjerë ndo njëherë shumë, sepse ka qënë familia gjithë kohës shumë e bashkuar, shumë bështetëse. Babi ka pasi probleme shëndetësore? Po, në periudën kër unë kam qënë e vogël, po, ka patur një problem shëndetësor, edhe ka qënë periud e vështirë për familjen tonë. Sa vite kanë qënë vështira? Shko, kuestori, sa vite, të regoj. Jo, nuk duat putem që më të thele, nuk në shumë një bizhja. Po, kanë qënë shumë vite në fakt. Si tje kujtonë, si fëmijë. Atë problem që është problem adhorë, për që kur je fëmijë, ti ndoshta perceptonë ndryshe. Do doja që... Unë e kam përjetuar ndoshta problemin që ka patur baba im edhe më të matë se të shka qënë realisht. Si vajza e babit nuk pranoja që të diskutoja asë njerë që babi kishte një problem, toja babi nuk ka asgjë, babi im është më i forti, babi im është më i miri. Po, sot them, kanë kaluar të gjitha, i është shumë mirë, është pika ime e dobët, kështu që... Oke. Pastaj, ka qënë mami pjesë shumë dominante fëmiris tonë, edhe për mua, edhe për bajnë. E përshëndetë, o? Po përse mami në përshëndetë dhe babin jo? Po dhe babin, po dhe babin. Po mami ka ndë një problem. Po. Mami ka qënë gjithmonë aty edhe për mua, edhe për bajnë, duke në ashtyrë që të mereshim me sa më shumë aktivitete për të zënë kohën tonë. Oke, në një detaj më shumë për fëmirin, do në thuash, apo? Qëfar detaj është konkretirë? Se është pytje shumë e përgjishme, si ka i qënë fëmirin e jo? Kur të ra dhëmbi i parë, Bora? Nuk e mbanë mënd atë orë. Si? Nuk e mbanë mënd? Oke. Oke. Oke, si se, të plasëm për fëmirin e përgjishme, me sa më ka të reguar Bora mua, Bora ka pasi fëmiri jo të leftë. Nuk ka pasi fëmiri të leftë. Por, me gjirat që ka bërë, me njerëzi që ka pas në kra, me familjen e saj, ajo ka kaluar një fëmiri shumë të lumëtur. Unë mendova se Bora mund të ishte më detajiste në këto gjira, por... Qëfar për shumull? Për pjesën... Për pjesën... Se si e rritë, ti kur ke qeni i moshtë vogël, ju në zirin nga shpia, apo?
Të gjithë shqiptarët kanë patur halle përpara ca vitesh, sa të tjerë vazhdojnë të kenë edhe sot ato. Kanë ata të tjerë që s'kan pas halle kur? Nuk e di për këtë, po edhe ne kemi patur ca probleme, domethënë ku kur kam lindur unë kemi jetuar në blok. Ka qenë gjithë bloku me pak fjalë. Këtu doja dilja. Por që ndodhën disa probleme pastaj 97-98, shtëpia u mor nga disa pronarë të tjerë, se i dolën pronarë të tjerë, se të gjithë kanë këto probleme me prona me gjëra, edhe për një periudhë pastaj ishim edhe pa shtëpi, edhe pa një vend ku të jetonim gjithë familja jonë, edhe u rregulluam, u sistemuam në një dhomë shumë të vogël që jetonim të katërt, unë, mami, babi edhe vllai. Por që sado e vështirë ka qenë, po prapë dajë u periudhë për prindrit e mi, unë e kujtoj si periudhë shumë të bukur. Mua m'pëlqen të që rrinim të gjithë bashkë në një dhomë, ishim aty me njëri tjetrin. Po, kjo është kjo anën pozitive të gjitha. Kjo është shumë e bukur. Të gjitha gjërave. Kjo është shumë e bukur. Okej, unë do të doja dia dhe pak për Arborin. Okej, okay, meqenëse po flasim për familje, meqenëse po flasim për fëmirin. Si është ai zemra vogël? Ai është dashuria ime. Da, unë e di, po. Ai është shumë mirë. Këtë vit filloi klasën e tretë. Okej. Okay. Kur e shoh kështu që rritet kaq shpejt, më zot, sa shpejt ikin edhe vitet e për mua është dhurata më e bukur që kam, Arbori, është motivi i çdo dite, është gjithçka që bëj, është vetëm prej atij, ai është forca ime. Në çdo vështirësi që mund të kaloj, mjafton të shkoj në shtëpi, të shoh Arborin në sy dhe është forca më e madhe për tjetrin. Okej. Shumë e bukur, shumë emocionuese. Unë uroj që Arbori të bëhet më i mirë nga shtëpia ndërron që ai të jetë. Okej. Bora, muajt e fundit, ti ke qenë, le të themi, një ndër emrat më të lakuar në media. Okej? Okay? Që pas, që daton pas hyrjes tënde në Big Brother, pas takimi me Donaldin, okej? Okay? Gjithë njerëzit filluan dhe u përfshin dhe vetë emocionalisht tek historia jote personale. Jam dhe unë okay. Këtu, po vazhdo. Për ty të kam shtëpi unë. Okay. Atëherë, do të thënë, ta mendoni që pas takimit të Borës me Donaldi në Big, edhe Rama më merrte me privat. Do të thënë që, e! si e ke përjetuar ti vetë gjithë të situatë? Qërë pytje? Shumë e përgjithshme dhe zdi qëfar të thuash konkretisht për të gjithë situatën, se është një vit që shëqërojt vetëm me lajme, me historie, me gjithë shka, po ka qënë një histori që njerëzit u afekcionuan shumë në fakt, edhe unë jam nga ana tjetër një tip që nuk i dua ka shumë publike historitë e mija kur janë personale, me gjitha të ndodhja jo situata edhe gjithçka pastaj ndoshta edhe u egzagjerua pak më tepër nga media, nga njerëzit që u afeksionuan pas historisë. Po jam ku u egzagjerua, pse u egzagjerua? Ç'a ndodhi? Jam e po fare. Për mua po them. Po pra. Për mua. Po pse? Sepse qoftë do vlasim për mua, unë në këtë situatë kam qenë përfshir vetëm 13 minuta. Unë kam qenë vetëm 13 minuta e përfshir. Sa ishte 13? Aq ka qenë 13 minuta. Okej, okay, po gjithë për jetimi pasaj? Për mua pasaj? Ishte egzagjeruar që të përfshihesha kaq shumë. Edhe gjithë për jetimi pasaj? Po ka patur periudha që kanë qënë të bukura, ka patur periudha që kanë qënë edhe të vështira, por jam munduar t'i kaloj edhe fatë mirësisht kam patur afër vetes njerëz shumë të mirë që janë kujdesur për mua, i kam patur kraj, i kam patur forcë, edhe ndonjëherë kur jenë në situatat të vështira, e rëndësishme është që të ecësh përpara, të kesh gjëra të bukura përpara për të marrë që mos kesh shumë kohë edhe të mendosh më shumë se ç'duhet. Thjesht ti largohesh sa gjërave. Si u futën Big Brother? Si u futa? E shikojnë që usë po flasë fare? Jo, po e shikojnë. Atë e shikojnë. Kamera s'ka plan. Jo, okay, vazhdojnë. Po, atë e shikojnë, atë e shikojnë gjithë. Si u futa? Asë të mendoja fare, në fakt, që mund futesha ndonjëherë në Big Brother,
absolutisht fare, madje i kisha thënë edhe Semit që edhe mua mos më kërkon ndonjëherë se nuk vi në Big Brother. Nuk ka shanse që unë të vi. Por situata... Ti sigur a the Semit më kërkoj, thotë. Okej. Nuk më kërkoj në fakt, asaj u e shpreta, po ashtu erdhen situatat. Çfarë të bindi që të shkoja? Çfarë më bindi? Ishte situata që ishte krijuar aty brenda. Unë po komentohesha gjithsesi që në nisje të Big Brother, duke qënë se brënda ishte Donaldi, brënda ishte edhe Semi. Ishte edhe momenti që po komentohi gjërësisht për një lidhje të mundshme me Semit edhe Donaldit në Big Brother. Dhe duke patur Semi shoqe të ngusht, nuk doja absolutisht që të kishte këtë loj opinioni në publike dhe i vetëmi njëri që mund të thoshte këtë me gojon plot isha vetëm unë. Dhe duke qënë se gjithë njerëzit po e shane në atë periudhë Semi, ua, po kjo si a bëri shoqes, ndërkohë që nuk ishte e vërtet as gjithë qëfar po komentohi, produksioni i Big Brother më propozoi që ti isha në Big Brother dhe ti bëja një surprizë Semit. Pa tjetër që në ato kushte që ndodhe i Semit, doja që ta ndimoja edhe isha në Big Brother. Gjithë pjesa tjetër pastaj ka qenë pa planifikuar. Po ndërkohë, a ke menduar që do të kërkoni që takoj edhe Donaldin? Po, shiko, e dija deri diku që mund të ngacmohesha për Donaldin. Me produksionin kishin folur dhe më kishin pyetur përpara që po Donaldin a do ta takosh? Dhe i kam thënë jo, që unë nuk kam punë me Donaldin, Donaldi është një eksperiencë të vetën aty brënda, unë nuk kam lidhje për të takuar Donaldin. Ama nëse Donaldi kërkon të më takoj, mua pa tjetër që më bështetjen time doja jape dhe Donaldit. Ishte dhe situata e tilë. Sepse Donaldi ato ditë kishte treguar edhe historinë tonë e gjithë gjërat e tjera, ishte atmosfera e bukur. Kështu që mund t'ia jepja mbështetjen time në atë periudhë patjetër. Ai e penduar që e ke thakuar? Ai shumë. Po. Mendoj që Nuk di të them jam penduar apo nuk jam penduar, po ndoshta duhet ta kisha menduar pak më gjatë, nëse duhej apo nuk duhej ta takoja. Okej, sa vështirë ka qenë për ty? Pa bëja një pyetje që se do ndodhë të prapë, do më takon dhe apo? Okej, po mund t'ja bërë të vetë, apo s'ke se më vetë? Okej, nëse do ndodhë të prapë, a do vendose të takoje? Nëse do kthesha mbrapa në kohë, a do të atakoja? Do me thënë, të kthej vetëm a i moment, apo... Vetëm a i moment, apo i gjithë vitit të kthej mbrapsh? Nëse do të pjesi prapa, a do të atakosh Donaldin? Qa do bëja? Po në qofë se do isha në atë moment prapë të njëtë një do bëja unë, po... Rese e mirë, ma shumë. Qofë se më pjesë sot, sot do them jo, sigurisht. Qa mirë, ta jo, ta jo. Sot do them jo. Sot jo? Sot, do thoja jo, duke e parë se qëfar ka ndodhur për gjatë gjithë vitit, po nëse do më pyesin në atë moment, po prapë, dhe s'do t'a dija se si do shkonte e gjithë historia. Pse kaq e vështirë ka qënë për ty gjithë gjëja që ndoqi pas? Po ka qënë ma e vështirë, se isha në sytë publikut gjatë gjithë kohës e komentuar për gjëra shumë personale. Okej. A e prisje që gjithë kjo historia juaj do mërë të këto për masa? Jo, në asë një moment. Jo, edhe kur jemi takuar në Big Brother, nuk ma mërë të mëndja. Pa tjetër që mund të kuptohja që shumë njërës do të ndiqë në Big Brother, sepse pati interes nga publiku që në momentin që doli lajme që unë do isha pjesë Big Brother në atë mbrëmje, me gjitha të jo në këto për masa, në asë një moment. Ja, për ne ishte një histori shumë personale ajo e jona. E di se kam e ilaqe këte, kam e ilaqe. Aq minuta sa ishte. Po, dy përgjuhës një të këtë. Edhe a i takime mes ne të dyve, aq minuta sa ishte, për ne ishte shumë i sinqert mes njëri tjetrit, pa e kuptuar se qëfar impakti në fakt po jepte në publik e gjithë situata. Okej. E kam kuptuar në momentin që mbaroj e gjithë surpriza, që thash, okej, kisha emocione, po mbaroj e gjitha, duhet të hapja dherën të dilja nga dhoma e surprizave dhe
më vinë një 3-4 organizatorë, me vrap duke qarë, wow, wow, qa ishte kjo që ndodhi, thashtë qëfar ka ndodhur? Ka ndodhur aksident, aksident dhe rrugat e topi jashtë. Qa ishte kjo që ndodhi? Shia njerëzit duke qarë, okay. Pastaj telefoni po qaj nga të gjitha anët, të gjithë njerëzit shkruanin. Okej, okay, oh. Di... E di që ndoshta kjo është, kjo është shumë personale, po në do doja dija realisht si e rregulluat raportin tuaj. Le të themi çfarë ndodhi. Duat vërtet. Prit një kushta që është rregulluar kjo. Ah. Po kjo është pjesë tjetër, po pjesë për vërtetën. Si rregulluar raportin. Po mendoj se do ishte shumë e bukur. Raporti. Hmm. Raporti u rregullua me shumë telefonata ndaj Semit si fillim. Se më vjen shumë zor të shkruaja. Fillimisht. Okej. Okay. S'dia çfarë të shkruaj. Nuk dia, nuk dia të. Po pse doje? Ha? Doje dhe nuk dia. Po pra, pa, pra i pari, i pari që ka bërë hapin është Donaldi apo jo? Po pra, ti më disa aty kam qenë po, ha. Aty ke qenë të merrte mendim. Jo, thjesht kështu, i ka unë. Ha? Okej. Po pra. Dhe, po thoja, që ka qenë një punë shumë e gjatë me Semin. Më thoshte Semi ti je oficer im, më thoshte ore si jemi këtu Big Brother ti je mushtari jot, më thoshte. Duhet të punosh çik me atë, i thoha, duhet i flasësh pak, duhet. Okej, okay, nesër. E takova një 4-5 herë Semin. Shumë e losme dhe ajo Semi, o zoti, mos sa më ka lodha. Pum, pa pum. Shumë pum. Edhe derisa Semi më thotë vëlla po shkruaj vet ose më plase, e kupton? Edhe unë i shkruaj. Në mesazh i parë kush ka qenë? Dua të të shkruaj, por nuk di çfarë të them. Po, dua të të shkruaj, por nuk e di se çfarë të them. Ky ka qenë mesazh i parë. Edhe kjo më tha direkt unë ty të dua. Po, po. Të dua o zotë manë, sa manë shku një jam. Në lë kokën pas peje, e tha, u ta që të sohë, me ndojë mirë. Dhe, okej, okay, arita dhe në fazën që atoja, me helmo, jo, kjo më të duat të të vrasë, i të shë mirë më vrë. Jo, më falë pak, më falë pak. Po qa, ha? Që të kam të ndi njerë unë dua të të vrasë. Ti do vrasë me burë të gojë. Jo, jo. Më kërkoje ti për të takuar, unë thoja jo nuk të takoj, ti thoja më të takoj, vetëm të më dëgjosh dhe pastaj më helmo. Po, dhe pastaj më helmoj, të shamë, si se mbaj mund. Kjo ka qenë. Më dëgjo, pastaj më helmo, me helmo. Kure, kotë për kuriozitet, ishim Marigoja. Para... Marigota, mo? Para disa ditët për shikoni këto biseda, kur ishim plane për përgatitje në emisionit, dhe po thoshim, o, të nëzirim të bisedën e parë që qëfar kam shkruajtur unë ty? Dhe kur kam lexuar aty që i kam thënë më helmo. Më helmo. Zoti më. Skandaloze, po. Super skandaloze. Edhe kjo ka qenë, domethënë. Momenti i parë, po. Po, kjo ka qenë momenti i parë, pastaj për detajet e tjera shihim në episodin e radhës. Në episodin e radhës. Realisht. Okej. Është bërë një telenovele gjithë kjo histori dhe okay. Në njerë më duke që është edhe të pruar, pavarësi se unë të flasë për vetën, nuk kam dhënë dhe njëherë material për këtë mardënje, kam reaguar vetën me pika që realisht kam menduar që ka kaluar çdo limite dhe është të pruar i gjithë situata. Me gjitha të, ka qënë periud shumë edhe e vështirë për ne të dy, kështu që edhe nëse do të sqaroheshim apo nuk do të sqaroheshim me njëri tjetrin, duhej pa tjetër të ishte në privatsi. Gjë që ne na kishte munguar edhe akoma vazhdon të na mungoj. Me njëri tjetrin. Privatësia, okay. Se jemi gjithandej në sytë e njerëzve. Okay. Dhe çdo lloj lëvizje që mund të bëni me njëri tjetrin ishte në sytë të gjithëve dhe okay. Kjo e ka vështirësuar edhe më tepër situatën. Periudha thjesht nuk ka qenë për asnjërin nga ne të dy, ka patur raste që e shihnim si armik njëri tjetrin, ka patur edhe raste që përveç nesh nuk mund të na kuptonte askush tjetër. Një fjalë vjetër popullore thot armikun duaj. Po po. Okej, okay, okay, po ku qëndroni sot ju dy? Ullur në të koltuk, të tre bashkë. Ja, ku jemi. Okej, okay, unë them se pyetjet mbaruan, apo... Qa patet ti të keqe nëna, qa keti? Azje, do vazhdoj me pyetje? Në mirë? Jam shumë shumë mirë. Si në një gotë duj djalit. Okej,
Okej, okay, a mendon se nëse nuk, nuk do kishte qenë në Big Brother, nuk do të kishte ardhur as oferta, oferta për dancing? Nuk e di, nuk besoj se kanë lidhje me njëra tjetrën. Big Brother sigurisht mua më më solli më afër njerëzve, më afër publikut sepse u afeksionuan akoma më tepër, po fakti që unë jam këtu ku jam sot është një rrugë shumë më e gjatë se sa kaq, është jam vite të tëra që kalohet nga një shkallë tjetër për të arritur pikërisht këtu ku jam. Kështu që mendoj se çdo pjesë e kaluar nga unë ka atë peshën e vet. Edhe Big Brother patjetër që mund të ketë peshë në këtë, po mendoj që është shumë punë e madhe përpara. Okej. Okay. Nuk e di sa e qartë kisha për të. Ishte super e qartë. Dhe... Kjo fort tamam. Okej, okay, a do jetë Donaldi në dancing? Ma thuaj ti se ky s'na vjen ai në shtëpi. A do jetë Donaldi në dancing? Gjithë verën është komentuar dhe nuk e kuptoj pse është komentuar njerë, sepse dhe... Donaldi nuk do jetë në dancing dhe okay. Nuk është diskutuar në asë okay. Moment që Donaldi do ishte në dancing. Okay. Dhe nuk e kuptoj pse duan ta shohin edhe të shkruajn portalet e gjithçka tjetër për të na lidhur gjithmonë të dyve bashkë si çift, kur në fakt jemi dy njerëz veç në karrierat tona. Po. Okej, okay, nuk keni lajme ekskluzive që Donaldi është në dancing dhe është mbaruar, gjithë njerëzit më dalojnë më thonë, "E, po hën dancing, urima. Ja." Nëse... Jo, më vllai, nuk jam në dancing. Nuk jam. Okej, okej. Okay, okay. Jeni shumë të sakt. Gjithmonë jeni të sakt. Okej, okay, për ta mbyllur, do doni ti thoshni të thoshrit diçka njëri tjetrit apo fare zero. Jo? Jo. U zut prap? Jo. Unë them që të kalojmë te rubrika po sa bukur flet, më, po sa bukur flet, sa bukur flet. Okej, okay, unë them që tani është momenti të kalojmë tek makina e së vërtetës. Kemi bëti shkapën. Okej. Okay. Kjo quhet makina së vërtetës. Ju duhet ta dini shumë mirë ku jeni ulur. Çdo gjë këtu është e regjistruar. Ky është Ezeli. Ezeli? Ezeli? Çfarë bën Ezeli? Është specifik. Ezel, si e? Profesionist. Në shpjegim okay. Të makinës. Ta dini që çfarë do të thuhet këtu është e regjistruar e gjitha. Okej? Okay? Nëse ju gënjeni, e zeli me nuhatjen e ti mbi mustaqe dhe me syzet e ti mbi hum, arrin të dalloj, okej? Okay? Për post teknologjisë së fundit që Top Channel i ka siguruar e zelit, okej? Okay? Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Ta dini që në fund ditës, kjo loj është për të mirën tuaj, të njëni njëri tjetërin, dhe t'ja thoni të vërtet e njëri tjetërin sy. Mos më qesh se... Nëse qesh mua, ke qesh vetë... Apo, në s'ka lidhje, okej. Okay. Po, okej! Okay. Po, filloj me pyetjen. Në duhet themi të vërtetën? Po, vetëm të vërtetën. Okay. Të vërtetën gjithmonë. Pa tjetër. Pyetje parë. Për kë? Për kë? Bora, a është e vërtet që emri jot është Bora Zemani? Jo. Okej, okay, funksionon. Emri im është Borana. Si është emri? Emri im është Borana. Borana. Ka. Okej. Okay. Okej, okay, Donald, a është e vërtet që emri yt është Donald Desaj? Po. Okej. Okej, okej, bravo Ezel, okej, okay, funksionon, funksionon. Filloj. Wow. Filloj. Filloj me istri. Filloj. Okej.
Bora, mos u trëm nga këto pyetje, janë shumë pyetje thjeshta. Gjithkush mund t'i përgjigjet. Okej. A mendon se ti je moderatorja më e mirë në Shqipëri? Shiko, ndoshta nuk mund të them moderatorja më e mirë në Shqipëri, po... Bora, a mendon një se... Një ndër më të mirat, mund të shohet. Mos e ka prokurorin me dorë, se... Mirë po, them, po. Po? Një ndër më të mirat, jo më e mira. Okej. Okay. Modestia në kurë, më... Funksionon. A i tash si që temë. Ma hajtë, ma hajtë. Modestia. Donald. Po, më thuaj. A me ndonë? Po. Se je më i mirë se Romeo. Kujtës se Ezeli ka dhe një thikë të vogël, një biçak. Që të... Ja, ja. Bravo, të bëjnë të falë nga shpia. Bravo. Okej, shumë halla. Okej. Ka që mirë ti është ti? Po bra. Bora. Po të keqe. A mendon se prezanton për puthen më mirë se Orin e Bijaj? Jo. Jo, jo. Qa njeri u pas ke shumë? Jo, me ndoj që Ori është shumë mirë, pavarësisht perceptimet të publikut, që më kanë ndjekur për 2 vite me radhë 6 herë në javë në përputhen, dhe sigurisht që do kohën e vetë edhe të ambientohet me një prezantues të ri. Po unë dhe Ori për të krahasuar nuk kemi fare lidhje me njëra tjetrën, se jemi totalisht 2 modele të ndryshme. Kështu që Ori në atë gjynë që përfaqëson vetë Ori është jashtëzakonisht shumë mirë, edhe mbështetjen time e ka patur që prej fillimit, dhe do ta ket gjithmonë, se përveç gjithë të tjerave e kam shumë gjatë në Orin. Okay. E kam shumë gjatë. Ori, të përshëndesim. Kjo do të thotë që makina punon. Vazhdojmë. Okej. Okay. Se? Donald. A do të bashkë prezantoje ndonjëherë me ndonjë vajzë? Çfarë pyetim pas keni bërë? Ore, varet si vjen njëta, po me dëshirë jo. O? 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 Okej. Po varet si vjen njëta, thos. Po tani për momentin... Po pëse me dëshirë jo? Me dëshirë tani për momentin jo. Po se që do kishtë të prezentoje me një vajzë? Me ty tani nuk prezentoje, do të se ti ke... Me mua, a, do me thonë kur përmën... Kur ju lutem se Zeli e... Po pa tjetër pra me ty do prezentoje, a po që se shë mundur tani... Ka një prezentues e tjetër që do doje të prezentoje? Pa kontrolojnë që ka tjetër sitari, po jo pra nuk ka asë, jo pra... Po, është ajo Ferdinanda Mugrere, ajo italiana, kanale Cimbo, është fantastike, po. E ka mëndër të prezentë në kanale Cimbo, ti e di. Ezel, janë të lotë shumë, apo jo? Ezel i më kupton, po asë një, mi thot më vonë. Okej. E ka si informacion në kokë. Po, okej. Pa. Bora. Pa. Cilët kanë qenë bashkëpunëtorët më të mirë për ty? Romeo dhe Donald, tek treshat, apo Olsa dhe Ariani, tek përputhen? O, po, po, tani, qa pytjesh? Ja, duhet ta japësh një përgjigje. Janë komplet natyra të ndryshme, bashkëpunimesh, kështu që... Dëgjoj, le të fjalë të bukura, ti s'do të japësh një përgjigje. Po nuk ka lidhje, nuk mund të zgjedhësh. O ne o ata, me kë je domethënë. Po nuk mund të zgjedhësh, sepse me ju kam bërë një format të caktuar, kam qenë në një pozicion tjetër, me Olsa Mariani kam qenë në një pozicion tjetër. Zgjidh pra, ha. Romeo Donald apo Olsa Ariani? Olsa dhe Ariani. Janë komplet të ndryshme, nuk ka lidhja. Në Olsen dhe me Ariani kemi qënë 2 vite, 2 sezone, dhe qëfar nuk kemi përjetuar në atë program. Por e ti keni me jetë. Okej, Donald, mi lutem se Ezeli është për pun tjetër pas. E thuaj, Bora tek treshat, apo Bora tek përputhen? Bora tek treshat, pa. Pa dyshim. Sa? Borat, yes. Okay. Sepse, po, që ta diskutojmë këta. Sepse mua më qenë të shkoj Borën në gjitha dimensionet e saj, sepse Bora është një vajzë i ti të kërcej, të aktroj, shumë mirë. Dhe të përputhen nuk
kësë... Mirë, është më program brënda komizave. Është tjetër program, s'ka lidhje me formatin e tresave, dhe prandaj, për mua është më mirë tek tresa, se duhet të shkojnë në gjitha dimensionet e tua. Faleminderit, faleminderit. Okej, Bora. A ka ndonjë moderator që do doje mos ta shihe më në ekran? Përveç teje. Po. Moderator mashkull apo moderator ose moderatore? Jo, s'ka. Jo? Ezel. Nuk ka lidhje. Si s'ka lidhje? Kush është? Po mirë, mund të kesh njerëz të profesionin tënd që i pëlqen më shumë ose më pak, po kjo s'ka lidhje që unë s'dua as ti shoh në ekran apo. Po s'ke ndonjë që të bezdis për shkak se duket sikur e ke te dollapi bukur si ta bukur. Jo. Okej, nuk e pasur. Dile deri prapë kështu. Okej, Vezeli shnon gjithë atë. Jo, nuk ka prapë kështu. Donald, vazhdojmë. Më thua se do i ke luaj tenis pastaj. Agron Laka apo Lori Hoxha? Okej. Kjo është një pyetje e sikletshme, do të them. Sepse si Goni, si Lori janë dy personat të rëndësishëm në rrugtimin tim dhe të dy kanë atë rolin e vetë. Goni ka pas një rol shumë të rëndësishëm në formimin tim për të që jam sot, si që ka dhe Lori një rol shumë të rëndësishëm në gjithë gjirat që kemi bërë dhe po bëjmë. Yes. Okej. Okay. Për ku ishte përgjigja këtu? Përgjigja është mund ta ndaj, mund ta ndaj. Po të mua pse kam ngulni për përgjigje ose po se. Po sonë vizo të shpis këtu. Ti do ta dish ku ke ardhur. Ah, do të thënë ti je më hatër këtu. Unë duhet përgjigjem pse s'bën kurse ti mund mos ja përgjigje. Okej, okay, Bora, lutem. Mirë, okej, okay, jo diskutojni në shtëpi se okay. Sport çka e zeli në fund ditës. Mi shketi se u krustu. Ka 64 okay. Vjet që e bën këtë profesion, e kupton? Po nuk mund ti ndaj, nuk mund ti ndaj. Janë njerëz vërtet të rëndësishëm për mua. Okej, Bora, rroga më e lart, paga më e lart. Ja. Tek. Po unë duhet përgjigjen? Për Puthen apo Dancing with the Stars? Sa dëgjova rroga. Sa dëgjova rroga, mua bëhet tamam shqiptarësh. Ha, rroga më e lartë. Po pse duhem patjetër këto muhabetet e rrogave një herë? Rroga më e lartë. Si... Një, okay, dua të them diçka që ha. Kam përshtypjen unë, ju, po edhe shumë njerëz të tjerë që punojnë Top Channel, kanë përshtypjen që e ndjejmë të gjithë njësoj, që kur marrim projekte të reja, gjëja e fundit që na shkon në mend të gjithëve të diskutojmë është rroga në fakt. Okay. Sepse dëshira është kaq e madhe gjithmonë për të bërë spektakle, për të bërë emisione sa më të bukura dhe gjithë investimi, koha, gjithçka shkon për këtë projekt në mend dhe gjel kështu si dytësore gjithmonë kjo puna e pagesës. Okej. Tashi që po e mendoj unë s'kam folur akoma për rrogën. S'ke fol akoma për rrogën? Jo. Okej. Okay. Okej. Okay. Do ta mbyll në fakt se jam javën e fundit. Okej, okay, mirë. Okej. Okay. Për mendimin tim duhet të alarmohesh pak. Jo ta marrësh kaq. Por ama jam i sigurt që Dancing do jetë një super spektakël. Okej. Okay. Dhe kjo është gjë që na mban karikuar të gjithëve ne. Donald, po a ke menduar ndonjëherë që të heqësh like-et nga Instagrami duke pas parasysh që fotot e tua bardhezin nuk se marrin shumë like apo jo? Si të heqësh, ti fshehe. Ti fshehesh like-et. Ç'e bëjnë pjesa dominante? Me këtyre që kanë 1.5 milion. Pa ka qenë një stres publik i tashur që mua më ka shëshiruar këto 2 muajt e fundit. Ne kam pas shumë problem të pjesë. Njeri i hiqja like-ët, pasaj i qoja pra. I hiqja i qoja, dhe pasaj mendova, përfundimisht do t'i lëthar se drejqit a haj. Pse? Po pse se duhet jenë vetë vetja, dhe unë jam vetë vetja. Pra nuk i heqë? Jo, ja, nuk i heqë, nuk i heqë se... Ashtu e menduam dhe me ata të shtëpisë, që është më shumë mirë. Më mirë mos të ishni. Po. Gabim? Jo, do t'i heqë. Do t'i heqë, po të dojnë ju i heqë. Ke menduar të më të më t'i heqë, ka menduar, pa tjetë ka menduar t'i heqë. Edhe në mjo, fotot e mija nuk marim pak like. Oke, oke, fotot bardezi marim pak like. Kam të tjera që jam me shumë like. Po se bën dhe si artisti, e zel. Po, hajde. Ki më një ditë, lutem mos u ton nga këta ty. Po. Bora. Vazhdojmë. A i lexon gjitha komentet dhe mesazhet që të vinë? Ku më, në Instagram? Po aty se atë kemi, like saj. Jo, të kem të drejtë. Më rastis në njërë, po të kem telefonin në dorë që mund të më rastisi një koment apo diçka që më bëjnë tag, po të gjitha jo. Ajë shumë sa janë, bje më mirë kisha mbaruar një fakultet tjetër.
Faleminderit Ezel. Ezel. Faleminderit. Faleminderit që e nxjerr të vërtetën zbuluar. Okej. Okay. Duhet të jesh ministri i brendshëm. Okej, okay, Donald, a ke menduar ndonjëherë të bësh film me Boro? Jo, jo. Mhm. Mhm. Mhm, vazhdo Ezel. Mbaj Ezel, aty Ezel. Okej, okay. Të qanë të fjallë njërës, të marrë vesë. Bora, a ke ndonjë tatuazh për Donaldin? Dedikuar Donaldit? E zelë ki mundjen. Po. O? Oh? Ko që gjesë për se dion. Okej, okej. Falinderi. Po ti Donald. Urdra. Ke ndonjë tatuazh, mos valë, ke ndonjë tatuazh? Po, e kam. Ose 2, 3, 4. Në një tatuazh. E kam një të mirë. Po, e kam. Ke një të mirë? Po, për Borën, dedikuar Borës, shiko që ke zelë. E kam një të mirë. E zelë, shiko e. E zeli 4-3. Ok, bravo. Bora, për kë ke bërë tifo në Big Brother? Në fillimin e Big Brotherit. Për Donaldin apo për Semin? Për Semin. Gjithmonë për Semin. Dua ta di nga ty. Dhe vazhdoj bëj tifo për Semin. Thuaj çfarë të duash ti, po për Semin kam. Semin. Sem. Për Semin kam bërë tifo, thuaj sa të duash ti. Ezeli nuk di shqip, kështu që shikon zon vetëm makinerin. E, po, po. Okej. Okej. Donald, më thuaj dashur. Ë, ke dashur ndonjëherë të bësh reagime publike ku shkruajnë ose flasin për ty? Po. Po? Po. Po, por s'më kanë lënë në përgjithësi të them ato gjëra që mendoj. Po, okej. Okej. Ke edhe dy herë bota për mbys. Bora. Kjo është, po sepse ti them ato gjëra që mendoj, nuk është mirë. Do me thënë, ti apë vëmëndje gjërave që nuk e meritojnë vëmëndje. Okej, quhet. Bora, a je penduar ndonjëherë që e ke bërë... Jo, këthe uandje s'ka gjithë, shiko atë, mua s'ke që mdo. A je penduar ndonjëherë që e ke bërë publike lidhjen të ne me Donaldin? Po. Po? Po, sepse na mungon privatësia, shumë na mungon privatësia. Ah, okej. Okay. Mungon, mungon një ata qikësi shumë. Një ata qikësi shumë. Okej. Okay. Donald, që t'kalosh testin. Po. Qëfar me ndonë, ku shikon, personi për balë? Ti shikoj e zeli. Për mua e ka, më duke, më duke. Që pa me ndoj? Tip Bing Bangu. Zbesu se ka nëve përshë. Bravo, okay. Folje zeli. Falinderit e zeli. Ju e kaluat me sukses, le të themi, pjesën dominante. E zeli, prisën e flasim energji me njëri tjetëri. Okej, okej. Thuaj, orë dy po, tre jo, një sekundë se po flasim e zeli. Dy po, tre jo. Okej, okay. Falinderit. Kush ishte më i sinqerti? Më i sinqerti. O, po, po. Mund t'i edhe më i sinqerta. Ose, po, më i sinqerta. Më i sinqerta ishte Bora. Faleminderit. Okej. Faleminderit. Vërtet? Mirë, po, është vërtet. Ma tha Ezeli, nuk e them unë. Unë ma rrogën vëlla. Ma tha Ezeli. Funditës. Faleminderit publikut. Jo, jo, prit, prit. Falenderoj mirë Ezeli, prit. Ezel. Nasësën edhe kall. Alini Çinjap, by baba i Çinjap. Bykani Çinjap, epini zbylyktyja pa xhaz. Në kalojmë në një hapësi shumë të shkurtër publicitare. Si jemi vetëm pas pak për pjesën e fundit e më të bukur të emisionit. Milarti Flash. Milarti Flash. Milarti Flash. Milarti Flash. Okej. U kryem. U kryem.
U kthyem në frik dhe delir në paskajore me Bora, se kishe mbi emri? Zemani akoma, ha? Dhe Donald Vesa! Okej, okay, kjo loj për publikun, sepse tëftuarve tanë, dhe Donaldi sot ishte një iftuar, që diqme, tëftuarve tanë unë rrasfigova, se cili nga tëftuarit do gjuaj me këtë paintball, do gjuaj një kanace, dhe posh se cilës kanace, ka nga një dënim të tipit Bora rëzon një kanace, dënimin e bën Donaldi, Donaldi rëzon një kanace, dënimin e bën Bora. Jemi të qartë? Okay. Dini shqip, më kuptuat, më adhuroni, falënderi shumë. Okej. Okay. Okay. Hajde. Kush fillon nga ajo dy? Ha? Ti? Filloshti. Ka do filloshti. Provoje njërë. Tamo, do filloshti. Provoje ta shojnë që fërë ndonë. Hajde, nuk gjana së bukur. Nuk gjana së bukur t'i thuash për femërës t'i apërsh armën, t'i thuash ladies first. Po pëse, po t'esh armën. Sa i femën? Unë jam vajzë dhe dy oficirave. Oh! Kështë vajzë shtarakës. Gata nisim, okej. Ka dënim të ti poshtë, të? Mhm. Oke. Oke. Qa ishte? Një dënimi një bje të abëjon. Po. Oke. Shkëmbeni me njëri tjetri një veshje. Gjaketa ngellet. Gjaketa? Gjaketa, pst, qa? Këtu të, qfarë? Oke. Një sekund, një sekund. Një sekund. Një sekund. Gjaketën. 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 Okej. Do ta, sepse ishte kri spontane. Që i kishe këto këshu? Jo, ishte, sa jo është, më? Janë të Lara. Jam i Lara. Era vla, era Gjan. Era vla. Okej. Ta i kjojtë. Po. Po. Gjaketën. Do të mbash pra këtë mos të avras. Një sekund. Po, okej. Okej. Majda. Se këshu të vazhdojmë? Këshu është ku nuk vetë qorapje, i kështë edhe qorapet. E, po të kisha. Se o zishtë, jo rëmë të prëmë. Tjatë qizmet? Po, Donald. Donald i di vetëm të zvesi, jo të vishet. Më falë. Po. Bura më falë. Kjo është për ty. Është modeli fundi. Kujdes, kujdes, se po ja kputa ati në kohë. Kujdes, kujdes. Bura, kujdes. Bura, këte i mundim. Priko, se po shqivja pak të si duket. Ajde, avash. Po, këshu e pi kafim gjesë kjo? Një sekund, avash. Prit, avash të ta tregojmë, prit një sekund. Prit një sekund se qënë ka e rëndë. E gjumë një pion për të jo, babe. Prit. Ta shi do më gjësh, ta shprit talentin. Ok, falë, sorry. A, pa një. Lest. Prit, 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 prit. Po si prit, se të shkrije talenti, pra. Ta shkrije talenti? Vedëm fos, fos të kanos. Po, do ta shkrije talenti, po thëm. Ha! Moj ti! Po si le nëndi, ti si më përdojnë. Të këtë dhe mos më rjafër. Oke, mirë. O, se emocionojt, më më. Kërë një mortje mua për vajzën, ha. Si ka mundësi, më la, kjo si ka qenë vjetë. Se pën tri dhe nduart. E kapje, e kapje, e kapje, e kapje, ka kapë në kohë. Kujta, apu Romeo, apu, apu Romeo, ta pëjderim fund të ashtë. Moj ti, Ukrajina, Ukrajinu. Zë që bëgjë la familju, Ukrajinu. Zë që bëgjë la familju. Prapë zë bëj. Ha, pra. Bravo, po pëse si erde këtu? Se nuk erde këtu unë të vrasit. Oke, oke. Tri me vajzë. Oke, ha, qashtë. Romeo, kujdes. Apo është doni me Donaldit, po? O, zot. O, zot i mas. Ha, qashtë. Ika, qao. O, zot. Ha, mëra. Ribëni në role të kundër ta, skenën e famshme të puthjes Big Brother. Prit se s'ke pas arë në atë ko. Oke. Në rolet të kundër ta. Në rolet të kundër ta. Prit, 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 në rolet të kundër ta. Po do t'a puthi, mështë, u adhasht i gjithve, do t'a puthi, duroni. Duroni, oke. Ha, në rolet të kundër ta. Dita bështë jasë. Se ti e vesh dhe si bora, so, s'ke faj. Po. Po këthe unë i këshu, mos i këthe... Të rrisi një zonjë e vërtet. Këthe u pak më këshu, dome. Më këshu? Po. Tu? Aty. Ha.
Dal, dal, dal se... Vogë lusi, vogë. Kjo ishte? Jo, jo, prit. Gja. Ka më potje. Prit, prit, të qofë qik. Teo, teo. Teo, ka ishte një këshu. Ha. Ka shumë takë shumë. O s'kam parë të më vlogë. Kjo i kësaj. Kjo i kësaj. Kjo i kësaj. Si njerës bërë stens për së rita do të më. Ti qëfar do. A? Ti qëfar do. Unë qëfar dua. Ti qëfar do. Kam frik. Shumë frik. Kam shumë frik. Ka frik, Lëre. Lëre se ka frik. Po, kam frik. Ka frik. Ok. Ok. Jo, kaj që ishte, kaj, kaj, qëtësoni, qëtësoni, qëtësoni. Mos e qëtësoni se bora është të zanë. Po. Qaj, të një pak shtu. Ok. O, me të parën. Me të parën rusët. Ok, ham. Na tregoj diçka që nuk e dim për personin tjetër. Diçka që nuk e dini? Është dënim për mua, po, ti do të tregosh diçka për mua. Po, nuk din të tjerët për ty. Po. Që të dua. Mund të them që po fokusohesh edhe diku tjetër? Mund ta them këtë gjë? Që nuk e din njerëzit? Po se ti njerëzit që po fokusohesh edhe në një fushë tjetër. Okej, okay, çfarë quhet? Okej. Që Donaldi është një piktor shumë i mirë, që e din këtë. Por Donaldi për momentin është duke u fokusuar edhe në një fushë tjetër që është arkitektura. Po, faleminderit. Po, falenderoj. Po. Zbutova, nuk e din apo jo? Jo, se din. Po. Nuk e din. Okej, quhet, hajde. Quhet. Po çfarë thua inxhinier, arkitekt? Më vjen djali i negrit. Jo, se ke ti, jo ke ti. Ka bora more. Hajde, u tove çka ke djali i hajde vetëm. Mendova se dyta jepi ti si prezantues i lojës apo po. Po jo, po jo, mor ta kam lënë. Fal tash se unë që kam shumë keq sot. Po godi se po zgoditë më të thyen mes. Ha. Zë xhebaxhi Ukrainu la familju. Është shumë e rënd kjo. Po tash. Shoqjet e tua kanë lindur poshturës më. Jo, mor. Okej, kapi vetëm dënimin. Bravo. E s'ko qa bërë? E voga letra? Po, vetë më shetë të dënimi. Më e vështira koma. Jeme e sakë se shduhet. Jeme e sakë nga shduhet, okej. Jepi një puthje në buzë, por nga brënda. Jepi një puthje në faqës, sa i pjotë që janë të lakon. Jepi një puthje... Unë duhet e abidje, po, jepi një puthje në faqës, po. Okej. Andi. Që ka mbërë një në bandi në faqë. Po. U knajshëm sot, sot u knajshëm. Po sa lezet të vërshkon? Si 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 gjysëm, si pa shpirë. Po shkon shumë. Ka të drejt mamaja, këto të putë sot me zitë puthin. Bravo, Lali, po bravo. Po shta tërë. Okej, telefono prindin dhe thuaj qëfar do të gatuaj sonde në darkë për ju. Për ju, plak, se unë jam... Në me thënë duhet... Do me thënë, duhet ta telefonoj unë? Unë jam e shtu. Po, dënimi është për ty, i bje. Merë, ka që i thuaj, jam e borën vla, mbi ca brinjë. Pite kur të ma mbyll dhe plaka, pite. Alo. Alo. Mama. Oma, si e? Qa për në shpirt? Si e? Po flia? Si për vete? Jo, jo. Po u pres juve. Si për vete? Kush? Si për vete emisioni, them. A, emisioni, o bërë bukuri. Shumë shumë, fantastika, di gjo. Pa shi, ha. Nëse sa mbyllëm. Mo qatë nga bësh në një që për darka, ndi se do... Do vi me borën, ndi edhe duhet nga bësh diçka për darka. Po, qa gjyra i kam unë. I ke? Kulaç, furë, ca perime. Që ke? Kulaç, pull? Kulaç, furë, ca perime. Qa do një tjetër juve? Po, ti du të adje vetë, do me thënë qa duham në? Mish. Mirë shpiti, mirë. Bravo, bravo. Okej, mirë shpiti se të mora në emisioni, se ishte ashtu ishte një muhabet. Shuaj se të marrë për pak. Po mishin bëje gjithsesi. Po mishin bëje gjithsesi. Okej, shpiti. Mishin bëje. Okej, aprovim.
Okej, hajde. Hajde s'pit put, qëm. Qëm. Që ju bëftë, mamaja ju bëftë. Po, hajde. Okej. Okay. Këtë ju. Rada jote, komandant. Ajo lartë, e ka kapët e lartë. Po, është pa dënim. O ti... Hajde, s'pit. Hajde. Ore, okay. Natë bajë, se unë kam dënime. Më falë. Okej, okay, bëni një foto fani të dy dhe postoje tani në Instagram. Jo, jo, është ajo opcioni që e postoni të dy bashkë, se këshumë thotë, është opcioni jo, që jo, postoni të dy bashkë. Jo, story, mund të gjeni tek... Jo, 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 foto të aman, post mund të që edhe në story, apo jo? Jo, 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 vla... Postim në Instagram. Jo, jo, jo. Posto jep në post në Instagram në të dyja profilet, ma i kanë disë të tis di shqip. Ta letur vetë s'ka letur. Jo s'po talem. Posto e në fit, thot. E këtë ti telefonin, që. Ta lëm story më mirë, ore. Jo, më lali, po jo më s'ka kam të bukur. Jo, story, jo, s'ka jo, post. Fit, jo. Jo, story, jo, jo, fit, fit. Jo, fit, ore. Fit, o lali. O, të lutem, fit. O, ti bej një kompromis, o, fit. Ti bëj një kompromis. U zemra vogël fit se to dënimi, a duhet të luajë ti? Dënimi tha. Hajde. Hajde sfidë vogël. Bëj me babin atje. Do të shtej gjatë ty edhe me Romeo. Jo, është foto juaj, është momenti juaj. Ju dashur si vrar. Ju si vrar. Dani kështu. Okej. Tregoj te kamera, tregoj te kamera. Tregoj te kamera. Po, sa u jetë? Po, jemi like, tregojte kamera. Oke, po, u bë, hajde se u bërë, u bë flëmsh, hajde. Jam me Boris dhe Donaldi. Hajde. Kushe ka, e kam unë? Êshtë të sa dhe jote, po. Oke. Ta postoj? Ta postosht, po, më, do të postosht. Oke. U postua. Bravo, kavallo. Më falj, po duhet gjuaja unë tani. Vërtet? Oke. Ha? Bëjni... Një tatuaj personit tjetër, fjallën idiot ose idiote. Si, do më bëj kjo mua, bu në kësaj? Si, bje, dënimi është për kë? Kushe gjuajtë e? Gjuajtë e ti? Po, okej, dënimi është për borën, që do të bëj ty tatuaj, fjallën idiot. Ma bëj kjo vetë. Po, unë e kam gjetur zgjidhjen, sepse këtu me në studio është Klajdi Pipero! Dhe bëshë për ta? Qa më zinjo? Një të shpejt? Êshtë shumë e thjeshtë. Bora do t'i shkuaj Donaldit idiot. Se dikur këndon dhe jam idiot, po idiot jo se që nga atroj futu bëja aty, regulloj... Këtë dënime, po unë që ta kësira të kisha t'isha idiotë. Si? Tatuaj. Ty? O, Klajdi! Në do zoti dënime. Në do zoti, në do zoti. Me ato ruazë është kevane qafë, po zoti isha është do ma gjishka. O, seriosisht e keshë do t'a bëjmë. Po do t'a bëjmë, s'kem që bëjmë. Hajde, se dënime pra do t'a bëjmë. S'kem që bëjmë. Ati ku ka puthje dhe mund t'a bëjmë. Ha? Ku ka puthje. Ati ku ka puthje. Ja këto. Ku t'a bëjmë? Idiot, ose psikopat. Me patën. Bërë këtë faqë, këtë faqë. Ku t'a bëjmë? Hajde ulemi t'a bëjmë shpër. Bora. Hajde. Bora, ulu, shefe. Unë ule? Po ti do t'ja bëjmë, po. Okej. Bora, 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 bora. Vëtës më të tatuash dhe të shenari. Qa? Shpet e shpet. Më frika më. Hajde. Pse ke frikë? Ti të shumë dhe ngullësh. Mund t'i bësh në i gjëmë mbrapa. Po, po. Ta mbulosh. E bëjmë sendi, që është. Me vërte mund t'i bësh në i gjëmë pasaj. Shka si problem. Pa, pa, pa tjetë. Vërtu dhja. Pa s'ke mësion, s'ka që sajtë do vritet. Hajde, se më vritëm. Hajde. Të jetë realisht ka që idiot. Ku ta ba? Aman të keqë. Po bëhe më qëke. Ku do se ti e artist, ti zgjedh vëndet e tatuva. Ku do ti? Oke, këtu? Oke, të shkruj. Ma e që këtu gërë, ma e që këtu gërë që ta bëjmë që të shkruj me gjë. Po, po. Ajde, gjitha. I. O, jo te. Bot. Oke, nice. Sa lezeqë, tatuash më të bukur s'kam parë. Super, super tatuash. Bravo i qoftë. E ke menduar mirë? Kushe mendoj këtë lojën? Se kam të gjopo. Ha? Me që të? Sa nga bënë, ola, uaa. Ise, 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 ise. Ase s'ka po bërë, pa.
Ta shi sa më fort as fëmijë. Po që të më dhëmi sa më shumë. Je sigur? Po ha moj boja aty kokën. Mos e marrë te kim shtëpi tash zërim zot. Ah, është edhe ja. Të dhëmbi? Jo. Okej. Nuk vdes apo. A se fshinë tjetër 90, bir 10. Po s'ka gjë bir fort fort. Të dritë. Po s'ka gjë ti bëm. Po e bëri më inu. Ç'ke mos e bëvë më trash. E bëri inu. Jo. Jo, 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 Bërë dhe njërë dëmë. Bërë dhe njërë dëmë. Kamera, fokusë e pak të dëmë. Po bëjë më shumë grobë. Oke. Si dridhës dhe ajë dhe dhe. Në mësë nuk dhëmë fare, mo. Shkota e shë. Së dëmë. E ti më kemë bush, mo. Po të bëjë që ke jërë. Në mërë në që patë. Në duke shumë e halë. Të duke e halë, të atrajëm. Oke. Se më pritja për Jo, s'ka marrë. Regulat dërmën e tua unike, ëh? Dërmën unike s'ka. Bëti pika këtu dërmën e dhe marrën. Po, është me shkronja kapitale, për të bëti pika. S'ka gjë, te kjo bëje. Jo, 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 te ija, jo, shumë e bukur. Jo, jo, prita të gjësë që këtë inë. Po, jo, më se zjatë mu, më se keshë shumë mirë, keshë shumë mirë. Është unike, e keshë shumë mirë. Me shme të gjërë tatuajnë. Është okay. Është okay? Është okay? Po, quhet. Okay, quhet. Okay. Jo, seriozisht. Okay. Klajdi, darsi vetëm për të mirë, valla. Pa idiota. Faleminderit. Po vit muskurizë. Okay, po vit muskurizë. Po vit muskurizë. Faleminderit. Okay. Okay. Un kam e morët vesh si të gjithë besoj. Un kam një vlla dhe vlla im nuk është një vllaj zakonshëm, po është një idiot. E kupton? Po. Okej. Është shumë domethënës. Është shumë domethënës. Super stil është. Po, po, super stil. Inshallah ata të shtëpis nuk të heqin shapkat tek kur hyn në korridor. Po, shumë mirë, hajde. Okej, e mbyllim këtë emision. Prisni pak. Prisni pak se kjo është një dalje jona treshe njerë, që nga një emision tjetër që ne kemi bërë më parë me njëri tjetër, ndër realisht mua më kështë marrë malli për atë periud, për te gjithë gjërave të tjera, sepse ne kemi vite që rri me njëri tjetërin, që jemi në shoqërinë e njëri tjetërit, edhe pavarësisht ato uljeve dhe ngritjeve që mund përjetohen në çdo lloj marrëdhënie të mundshme, rëndësishme është që prap jemi të bashkuar. Kështu që unë dua të them që u kënaqa shumë me ju të dy sot. Shumë faleminderit. Uroj të kem qenë me këmbë të mbarë edhe unë edhe Kleti meqense ishim në emisionin tuaj të parë, edhe ju uroj sa më shumë suksese të tjera. Nuk po ju dëgjojmë, okay, jemi të shkurin e ardhshme, ora 21:00 vetëm në Top Channel në MNL të flas. Okay, dhe me rëndësishmja Putun edhe ju, putun. Jo, jo, po dalë se kanë diçka më të rëndësishme. Po më nasi dhe në i shok, ta putim. Putun edhe ju, kam diçka më të rëndësishme për të thënë. Përveç se faleminderit që ke ardhë këtu tek ne, faleminderit që e bën të lumtur vllain tim. Dhe shpresoj që në datë 7 tetor ju të ndiqni Dancing with the Stars me këtë starring këtu. Edhe shpresoj nga pëlqen. Shpresoj ka pëlqyer një super program, një super emision dhe ne të urojmë realisht shumë suksese. Faleminderit shumë. Jemi pas së stur në Asme, në më lërë të flasë, faleminderit që në ndoqët, vetëm në Top Channel të stur në Asme, ora 21:00. Ju dua. Janë ato momente që asnjë person nuk i ka menduar asnjëherë në jetën e vetë, që janë momente që vetëm eksperienca që jeton, të ndimon dhe ta kalosh. A ishte shqiptari i parë, balerini i parë, shqiptari që punojnë në televizionet italiane? Po, i parë. Ky muaj është edhe muaj që mund të rrumbullakosi një tjetër moment shumë të rëndësishëm që më ka prekur mua, po edhe Donaldin, se po themi që vitin që kaloi në 8 orë, ka qenë edhe ai takimi i famshëm. Ndoshta duhet ta kisha menduar pak më gjatë, nëse duaj apo nuk duhet ta takoja. A ke ndonjë tatuazh për Donaldin? Dedikuar Donaldit? Me zërë ki mundja. Po. Se ka shkët për tasë në vërë. Milar TV. Flash.